Përshëndetje të nderuar televizionistë, se kemi zhvendosur studion e pa protokoll në zyrën e kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama, me cilin do të flasim për zhvillimet e aktualitetit politik, por edhe të tjera. Zoti Rama, faleminderit që pranuat ftesën për këtë intervistë në mbyllje të sezonit të gjatë të emisioneve të pa protokoll. Mirëseardhje. Faleminderit. Atëherë unë po nis me pyetje duke ju referuar zhvillimeve ditëve të fundit, posaçërisht ditës së djeshme ku në kuvend botuat me 106 vota pro ndryshimet kushtetuese, ndryshimet të cilat kanë sjellë reagime të forta të klasës politike në vend, edhe të ambasadorëve të akredituar apo të diplomatëve të huaj në vendin tonë. Pyetja ime e drejtë për drejtë është kjo: a ishte ky momenti i duhur, koha e përshtatshme për të bërë këto ndryshime kushtetuese? Sigurisht që ky ishte momenti ku këto mund të bëheshin dhe u bën, dhe patjetër që ishte gjë e duhur. A mund të ishim bërë më parë? Sigurisht që mund të ishim bërë dhe më parë, në rast se do të ishin kushtet, por kushtet u krijuan së fundmi dhe ne bëm më të mirën që të shfrytëzojmë kushtet për të sjell njërisi të rëndësishme kushtetuese që jap rrugë pjesëmarrjes së qytetarëve në procesin zgjedhor me një zë më të fortë, pasi tani më ata nuk do të zgjedhin vetëm partinë që duan, por edhe deputetin apo deputetën që duan. Dhe do të flasim më vonë pastaj për pjesën e koalicioneve, por ndërkohë ju keni miratuar një marrëveshje atë të 5 qershorit me datën 23 korrik. Sa interferojnë këto ndryshime në kushtetutë, ndryshimet kushtetutës në marrëveshjen e 5 qershorit? Zero. Marrëveshja lidhet me administrimin zgjedhor, kryesisht me disa aspekte të tjera që kanë bëjnë me procesin zgjedhor në zbatimin e tij, ndërkohë që risit kushtetuese lidhen me mekanizmat korrektus të sistemit ton zgjedhor që rrisin, edhe siç e thash më parë, fuqinë e qytetarëve në vendimmarrje për gjën më të rëndësishme, parlamentin e Shqipërisë. S'ka asnjë interferencë mes të dyve. Gjithë debati ose paktën kundërshtia që vjen nga ana e opozitës lidhet me dy pika, dy nenet të marrëveshjes së 5 qershorit. Është neni 19 eksaktësisht dhe neni 36 që ka të bëj, po citoj një pjesë të nenit 19 kur flet për mënyrën se si bëhen zgjedhjet dhe thotë: për partitë pjesëtare të koalicionit që garojnë në lista shumë emërore të veçanta, numri kandidatëve në listën shumë emërore nuk mund të jetë më vogël se gjysma e numrit të mandateve. Duhet të veçoj fjalën partitë pjesëtare të koalicionit që garojnë në zgjedhje. Pra, gjithë debati dhe gjithë pikpyetjet që vijnë nga opozita lidhen me faktin që me këto ndryshime kushtetuese përshtohen koalicionet parazgjedhore. Spari, ky definicion që ju sapo cituat është i lidhur thjesht dhe vetëm me një saktësim që ka të bëj me sistemin e koalicionit si qishte. Në momentin kur sistemi koalicionit si qishte nuk ekziston më, dhe saktësimi pra bie nuk është një pikë e marrëveshjes. Nuk është një pikë e marrëveshjes, ajo është një saktësim. Marrëveshja ka qartësisht në draftin e dagocuar një numër pikash ku nuk hyn fare kjo që ju përmendët. Kjo dhe të tjera janë detajime teknike të cilat lidhen me vetë marrëveshjen. Dhe vetë marrëveshja së shprekur në asnjë pikë caje. Kjo është shumë e thjeshtë. As në nenin 36, kur thuhet që lista e kandidatëve të partive politike antare të një koalicioni mandat i kalon partisë së koalicionit me hercin më të lartë. Pra nuk prekën asgjë nga marrëveshja e 5 qershorit. Sepse këto janë teknikalitete që kanë të bëjnë me formulën e koalicionit, e cila tani nuk është më e njëjta, por koalicioni para zgjedhor do të jetë përsëri i mundshëm për gjitha ato parti politike që duan të kthehen në një subjekt vetëm zgjedhor dhe të kenë listën e tyre të përbashkët. Pse nuk mund të qëndronte kjo lloj formule që është aplikuar deri më sot, zoti Rama, edhe në zgjedhjet e 2013, që kanë qenë në koalicion të gjerë dhe keni lançuar faktin që
koalicioni i gjerë, fitoria e madhe. Pse ju hiqet kjo mundësi opozitës për të garuar dhe për qenë të sigurt në koalicionin që ata kanë? Ndryshimet kushtetuese nuk lidhen me mua apo me opozitën sot, por lidhen me shumë më tepër se kaq, pra me të nesërmen dhe në funksion të nesërmes, me përpjekjen që e nesërmen të jetë më e mirë dhe që të jetë nesërmen më e mirë, ndryshimet që bëhen në këtë rast ose në gjitha rastet synojnë të adresojnë çështje që janë trashëguara nga e kaluara, por që nuk janë gjëra më mirë që mund të ketë vendi. Dhe faktikisht koalicioni ekzistues si formulë nuk ekziston në asnjë vend botës. SPAK-u nuk ekziston në asnjë vend të hapësirës ose BEOD-it. Është një shpikje shqiptare, e cila që është aplikuar për shumë vite. Patjetër, ne kemi bërë shumë gjëra në shumë vite dhe në shumë shekuj që nuk do të thotë vazhdojmë të bëjmë. S'është kusht kjo që me që është bërë në shumë vite, do të vazhdojmë të bëjmë dhe në shumë vite tjera, nëse nuk është gjë e duhur. Të cilin dhe ju në 2013 e përshëndetet këtë lloj formule, për shkak se... Unë nuk kam përshëndetur në një formule, kuptimin që deklaruat që një koalicion i gjerë... Unë s'kam përshëndetur në një formule, unë thjesht kam bërë si gjithë tjerët, atë që bëjnë të gjithë në respekt të ligjit dhe të rregullave fuqi. Ka qënë një regull që tani s'do jetë më. Dhe regulli që do tjetë tani e tullit, jetë më i mirë se i pari, sepse do t'i kryojë mundësin zjezve që të njihen me koalicionet parazgjedhore kur dhe si edhe të formohen, që nga programi tek lideri dhe tek kandidatët, dhe jo të votojnë qorrasi për koalicione që në pjesën më të madhe të tyre janë të panjohur për publikun dhe për më tepër që deformojnë votën pasi zhbalancojnë peshën e votës në raport me madhësinë e partive. Kështu që është një model që nuk e ka asnjë vend i ose BEOD-it dhe skepse e mbajmë ne akoma. Okay. Por koha, ju pyeta që në fillim, koha e papërshtatshme ose e përshtatshme, siç e thatë juve, jemi pak muaj para mbajtjes së zgjedhjeve dhe implementimi i ndryshimeve kushtetuese kërkon sigurisht edhe mirë informim publikut, siç thatë ju, për të shkuar në zgjedhje me standarde të reja. Kjo nuk ka nevojë fare për të kërkuar më shumë kohë për të informuar publikun, sepse publiku në masën ndërmuese është shumë i kënaqur me këtë që ka ndodhur, sepse publiku donte të hapte listën. Dhe ne hapëm listat. Hapja e listave është e mirëseardhur për publikun dhe mekanizmi i se si listat do të hapen dhe si do të votohet është ajo që na duhet të përcaktojmë sa më shpejt në kodin zgjedhor dhe për këtë ne jemi të gatshëm që të diskutojmë dhe të bashkëpunojmë me të gjitha palët, përfshirë edhe opozitën jashtë parlamentare, për të pasur një produkt sa më të dagërcuar. Kështu që nuk shoh asnjë kohë papërshtatshme, është kohë e durë për të bërë gjën e duhur në funksion të njerëzve dhe të interesit publik, jo në funksion të një partie apo një partie tjetër. Në këndvështrimin tuaj, zoti Rama, cila është ajo formulë e listave më e mira? Duhet ju kujtoj këtu që edhe vetë opozita jashtë parlamentit, ka propozuar hapjet listave 100%, ju propozuat pra hapjet listave 30%, jeni mes këtyre diskutimeve që do të sheshohen ndoshta në Këshillin Politik. Ju si kryeministër dhe si kryetari i majorancës, cilën formulë sugjeroni si më të mirën për të shkuar tek qytetarët? Së pari, unë nuk kam propozuar në një hapje 30%, ne kemi votuar për jo më pak se 2/3. Pra, listat hapen në jo më pak se 2/3. Në mënyrë që të mos se kufizojmë veten tek mundësia për t'i hapur dhe 100%, por të mos se lejojmë në dinën kohë një mbyllje më shumë se 30%. Dhe gjitha kjo është sigurisht për të diskutuar me argumenta, me kundër argumenta. Ne nuk jemi partia që flet e para, ne jemi partia që flet e fundit. Dhe pikërisht se flasim fundit, i japim vetes kohë të dëgjojmë të gjithë, i japim vetes kohë të analizojmë të gjitha qëndrimet, të analizojmë të gjitha avantazhet, dizavantazhet e një ndryshimi të mundshëm dhe pastaj të mbajmë qëndrimin tonë. Dhe kështu ndodhi dhe me listat e hapura, që ne nuk i kemi parasysh asnjëherë me simpati fillimisht,
por duke parë që publiku ishte gjithnjë më I interesuar për to, ne sigurisht mbajtëm anën e publikut, nuk qëndruam fort ose së mbyllur në një pozicion që më parë mund të bënte sens, sot nuk bën më sens. Ju tha që I dëgjoni të gjithë, një partia që I dëgjoni të gjithë, merrni opinionet dhe në fund vendosen sigurisht në institucione. Duket se vut opozitën jashtë parlamentit përballë faktit të kryer me votimin e dieshëm në ndryshimin kushtetuese. Pra nuk dëgjuat të gjithë në Këshillin Politik dhe në gjithë të diskutimin dhe diskurs të gjatë politik. Kjo është nuk është vërtet, sepse unë personalisht I kam dëgjuar me orë tëra dhe janë zhvilluar debatet gjata, të përsëritura, pra janë dëgjuar plotësisht. Nuk kanë dashur dëgjojnë më shumë sa ai sa kanë dëgjuar, është drejta tyre, por ne nuk mund t'i prisim pa fundësi, kështu që ka një kohë për të dëgjuar, ka një kohë për të vendosur, ka një kohë për të votuar. A është I duhur propozimi I Lulzim Bashës për listat hapura 100%? Nuk ka një propozim të duhur ose të paduhur, ka propozime të ndryshme, e duhur është që të ulemi dhe të diskutojmë pa humbur kohë në mënyrë që të gjejmë mundësisht një dakordsi sa më të gjerë. Zoti kryeministër, kushtetutat paktën edhe në historikun e demokracisë në Shqipëri janë ndryshuar por me konsensus të gjerë. Duhet ju kujtoj këtu 2008-ën, mbaj mend që në atë kohë partitë e vogla, Partia Zotit Meta, Ndoka, Partitë Aleate të Lulzim Bashës sot kanë bërë edhe grevurie në Parlamentin e Shqipërisë. Ju keni qenë në krye të opozitës, keni bashkëpunuar me qeverinë e asaj kohe, me Partinë Demokratike. Pra, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në 2008-ën bën ndryshimet e mëdha kushtetuese të asaj kohe për kohën. Sot, nuk e keni marrë këtë konsensus të gjerë, zoti Rama, pavarësisht 160 votave në parlament. Më varet se si e vëmë metrin për të matur gjerësinë e konsensusit, sepse, si që thamë... Jo, prandaj ju thashtë, pavarësisht se keni 160 vota në parlament dhe mbetet për të diskutuar opozita në parlament, ju nuk e keni marrë këtë konsensus. E dëgjova, s'ka nevojë të më përpërkthim. Më varet si vë metrin e gjerësisë konsensusit, sepse kushtetuta ka shumë të qartë që të më thënë konsensus. 94 vota. Pra, shumë më tepër se votat e një shumice. E para. E dyta, si që tha dhe ju, në 2008-ën, konsensusi nuk ishte I plotë, si ishte 100%. Kishte brënda në parlament deputet që bërin grevurie. Jashtë parlamentit kishte të tjerë, kishte një komitet të tërë të ngritur nga shoqëria civile kundër ndryshimeve. Dhe nuk më kujtohet që të jetë konsideruar e pamjaftueshme pavarësisht kundërshtive dhe kritikave ajo që ndodhi si proces edhe si dakordsi dhe ndërkohë këtë herë ne kemi pasur konsensus brënda dhe jashtë parlamentit për një pjesë kemi pasur konsensus brënda parlamentit po jo jashtë për një pjesë tjetër por konsensus 100% mund ndodhë shumë rrallë dhe nuk mund të rjetë pritet që o tjetë 100% konsensus ose është konsensus. Kemi patur në 2016 në konsensus për reformën drejtësi, po... Thash pra mund të ndodhë shumë rrallë, por nuk mund të rjetë duke pritur që të vijë 100% që të kaloj një vendimare e caktuar. Kështu që vendimarja është absolutisht brënda frymës dhe normave kushtetuese dhe përfaqëson një konsensus të gjerë kushtetues në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Dhe mbi të gjitha, ajo që është më e rëndësishme, ka një konsensus gjerë në popull. Që për fat të keq, ky parlament nuk është as I plotë, zoti Rama. Ka 122 deputet, nuk janë as 140. Kjo nuk ka asnjë rëndësi kur vjen puna tek votat e nevojshme për konsensusin kushtetues, sepse ato duhet të jenë 94 dhe ishin 106, mund të ishin dhe më shumë në rast se nuk të ishte disa mungesa për arsyeshën dhe sore, por parlamenti ka 122, mund të kishte dhe më pak, kjo nuk është rezultat I ndonjë vullneti të mbrapsht nga ana e qeverisë, por nga ana e shumicës, kjo është rezultat I një vendimi krejtësisht fatal për ata që ikën nga parlamenti duke bërë
ato që se ka bërë asnjë parti në Europë, që është për vitin 1922, duke djegur mandatet. Zotë kryeministër, si ndjeni kur arrini sigurisht një konsensus me 106 vota në Parlamentin e Shqipërisë, vota të cilët i morët edhe nga opozita në Parlament, por jo opozita në vërtet politike me cilën përballet ju në zgjedhjet e 2017-s. Pra, në këto votime ka votuar një opozitë sigurisht në Parlament, por nuk ishte opozita e vërtet. Ajo që kanë votuar shqiptarët dhe kanë qenë opozitarë të listës së opozitës. Nuk di ku si ndahen në të vërteta në pavërteta opozita, ti që në parlament ka një opozit, ajo opozit në parlament gëzon të njëta atribute si ajo opozit i ashtë parlamentin nga i pamja e originës për nga vjen, se nuk e kemi kryuar ne, se kemi siel ne, janë eksaktësisht për të njëtit bark nga kandal në kuptimin politik qovë deputetet që ikën, qovë deputetet që erdhen, e vërtet e pavërtet, kjo është një mënyrë e bërjes dalimit mes tyre që unë nuk e konsideroj të drejtë, sepse nuk më duket që të mos bëjmë emra tani, por nuk më duket me gjitha të duhem bërë emrat, as Fatmir Mediu, as Nard Ndoka, as të tjerë me radhë, më të vërtetë, se sa Muslim Murizi, Rudina Ajdari, apo të tjerë me radhë. Kështu që mos i ndani njerëzit në to kategori. Jo, nuk po i ndaj, po thjesht ideja është që debati në parlament është debat politik, dhe sigurisht të kesh një opozit të fort për balë në parlament, është i bën mirë edhe qeveris. Nuk më duket më fort në parlament ajo që ishte, se sa kjo që është e njëta gjë janë. Nuk ka një diferencë të madhe. Zëtë kërë në gjithë të diskutimin për ndryshimet kushtetuese, për koalicionet zgjedhore, listat, ju tha që e bëjmë formulen më të mirë për qytetarët dhe për shqiptarët në zgjedhjet e ardhshme. Me gjitha të kemi vënëre një qëndrim të hapur të ndërkombëtarëve, të ambasadorëve, që janë shprehur kundër, ose kundër mënyrës se si ju e bëtë, u i bëtë këtë ndryshime kushtetuese. Sigurisht kërkojnë që të rikthehet diskutimin në këshillin politik, por është kryer tashmë. Ju kujtoj këtu plot ambasador, ambasadorin e Shtetit të Bashkuar. Nuk kujtoni njërin që është për kundër. Ambasadori është ambasada e Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Tiranë, nëse doni mund t'ju citoj deklaratën e ditës së djeshme. Është deklaratë e bërë në lidhje me këtë situatë. Vetëm më jepni pak sekonda kohë, sepse i kam këtu. Është ambasadori i Gjermanisë, i Britanisë. Jo, ma cito ambasadorin, ambasadori i Shtetit të Bashkuar, kush pjesa që është për kundër. Do të lexoj tani, sepse i kam këtu të gjitha. Okej, atëherë thotë, ambasada e Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Tiranë shpreh keqardhjen që ndryshimet kushtetuese sot në kuvend për hapjen e listave nuk u miratuan dhe me konsensusin e opozitës jashtë parlamentit. Kush pjesa kundër këtu? Jyri Kim thotë se e kupton zhgënjimin e opozitës, ndërsa u kërkon që të vijojnë pjesëmarrjen në Këshillin Politik. Paktën në farë forme ka shprehur keqardhje. Më keqardhja është emocion. Ne e kuptojmë zhgënjimin e opozitës së bashkuar, thotë ambasada e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ndërsa mirëpresin vendosmërinë e tyre për të mbetur të angazhuar në institucione. Kalojmë më pas tek Britania. Nuk ka nevojë të ju lexojmë gjithë, nuk ka asnjë kundër, jo, s'ka asnjë kundër. Keqardhja. Te zëvon si Partive Popullore Evropiane sot. Këtë nuk e njoh kush është, po këta po i njoh edhe i respektoj maksimalisht sepse përfaqësojnë institucione dhe shtete mike dhe partnere, nuk përfaqësojnë opinione të njashme politike dhe mbi të gjitha përfaqësojnë edhe personalisht njerëz cilët e kanë treguar më shumë se një herë që në Shqipëri nuk janë vetëm për të jetuar një vend bukur dhe për të paguar mirë, por realisht janë të përfshirë me shumë afeksion dhe me shumë respekt për shqiptarët. Nuk ka asnjë kundër aty, thjesht dhe vetëm kanë keqardhje. Edhe unë jam i keqardhur që nuk u arrit dot të bëj me konsensus të plot, edhe unë e mirë kuptoj dhimbjen e opozitës jashtë parlamentare, por deri këtu. Edhe unë bashkohem në idenë që duhet të vazhdojmë së bashku për të reflektuar këto risi në kodin zgjedhor. Unë nuk jam kundër, jam pro. Dhe shprehet dje që ne jemi shtetë sovran dhe vendimet në atakojnë neve? Për cilin arsye?
Për arsye që duke referuar ndërkombëtarëve që thonë deklaratat sa më së shpejti. Kur u shpreh unë këto deklarata s'kishin dalë akoma, kështu që kanë qenë vazhdueshme prandaj. Jo, nuk kanë qenë vazhdueshme. Këto janë deklaratat që kanë dalë mbasi jam shprehur unë. Kështu që ajo që thash unë lidhet me faktin që kjo është diçka që na takon ne si përgjegjësi dhe ne duhet marrim përgjegjësinë tonë dhe nuk mund të rrim ne të krijojmë probleme me njëri tjetrin dhe për njëri tjetrin dhe pasaj t'i kërkojmë zgjidhjet tek miqtan ndërkombëtar. Okay. Zotëri Rama, çfarë ju shqetëson ju tek koalicionet vagon, siç keni thënë dje në parlament? Mos më shqetëson asgjë tek koalicionet vagon si person. Mua më gëzon fakti që na hodha mundësia që koalicionet vagon t'i hedhim në erë edhe të mund t'a përfshijmë dhe Shqipërinë në gjeografinë e 1 miliard banorëve nga Vancouver në Vladivostok, që është gjeografia e OSB Odirit, ku nuk ka në asnjë vend një koalicion vagon, siç e quani ju, por faktikisht vagon është tren me shumë vagona. Keni thënë ju vetë ajo. Është tren me shumë vagona, se të ishte një vagon mbase do ishte e pranueshme. Dhe kaq, nuk kam unë asnjë shqetësim personal. Unë thjesht mendoj që kemi bërë gjën e duhur, sepse ajo që ka ishte, nuk ishte gjë e duhur. Ju bëra një pyetje pak më lart në lidhje me dy nenet e marrëveshjes së 5 qershore. Ç'a do të ndodhë me këto nene? Do të zhbëhen? Cilën nene? Për koalicionet dhe për partitë e koalicionit? Dy nene të cilët marrëveshja e 5 qershorit, se nuk është e prekur. Marrëveshja e 5 qershorit e kam, nuk e kam këtu përpara. Ka në mos gabojmë 11-12 pika. Nuk, nenet janë detajime teknike, nuk janë marrëveshja e 5 qershorit. Dhe detajime teknike që janë të lidhura me formulën si që ishte, sigurisht që nuk do zëvëndsohen nga detajime teknike që do lidhën me formulën si që do bëhet. Kështu që kjo është e thjesht, për kjo s'ka lidhën me marrëveshja e 5 qershorit në sensin që u prek ndonjë nga angazhimet e 5 qershorit. Nuk ka qenë ndonjë angazhim i 5 qershorit për kthimi i një formule në një nen. Ka qenë një tërsi pikash për të rritur garancitë e administrimit zgjedhor për opozitën jashtë parlamentare dhe për të adresuar disa nga çështjet e mbetura pezu si pas rekomendimeve të SB-së direkt. Shpesh nga majoranca është komentuar kompromisi për 5 qershorin si një mundësi për rikthimin e opozitës jashtë parlamentit në institucione. E shihni ju ende në këtë lloj forme? Në institucione, çdo më thon, ata në parlament do kthehen pas zgjedhjeve. Nëse do duan të kthehen pas zgjedhjeve, se nuk e di çdo gjë mund ndodh me ta. Po unë besoj do kthehen pas zgjedhjeve kur marrin votat sipas vendimit që do japi populli sovran, do ulen ose në majorancë, gjë që e shof vështirë, ose në opozitë, gjë që e shof vazhdim të natyrshëm të jetës tyre politike në këtë fazë. A mund të kishit diskutuar më shumë këto ndryshime kushtetuese të Zotit Rama me opozitën jashtë parlamentit, duke qenë se ata nuk janë shprehur asnjëherë kundër ndryshimit listave? Nuk na u dha mundësia të diskutojmë më shumë, por diskutuam mjaftueshëm shumë për të kuptuar që ata janë dakord në fakt me hapjen e listave, të paktën me fjalë. Dhe nga ana tjetër, sigurisht që ata nuk kanë sesi të mos jenë dakord që të ulen me ne, flasë racionalisht, pastaj emocionalisht mund të mos ulen, për të materializuar në ligj mekanizmin e ndërtimit edhe të koalicionit zgjedhor. Ne personalisht, ne domethënë politikisht dhe unë personalisht, po asnjëherë për ne personalisht në fakt nuk është interesuar të ndaj PD-n nga LSI-ja, të ndaj Lulzim Bashën nga Monika Kryemadhi, përkundrazi ne i duam ata bashk. Sa më bashkë janë ata, flas në kuptimin e thjesht interesit politik, aq më e thjesht është për ne betejë zgjedhore. Po aq bashkë kanë qenë edhe ju në 2013 me LSI-n. Nuk janë asnjëherë gjërat njësoj dhe asnjëherë kohët nuk janë njësoj. Gjërat dhe kohët kanë kontekste të ndryshme gjithmonë.
Zotë Kryeministër, me këtë do të jeni në koalicion në zgjedhjet e ardhshme? Partia Socialiste. Partia Socialiste me popullin shqiptar, ne jemi forcë politike që nuk kemi nevojë të ndërtojmë trena me vagona të mbushura me emra që populli as nuk i di kush janë, as nuk i sheh kush janë. Ne kemi programin tonë, kemi skuadrën tonë dhe kemi aleancën me popullin shqiptar. Përsa populli shqiptar në shumicë do vazhdojë të na besojë, ne do vazhdojmë të shërbejmë me shumë përkushtim, të vetëdijshëm që nuk jemi as të rënë nga qielli, as nuk jemi të pagabushëm, por edhe pse si jemi më të mirë se ne nuk ka. Kjo më duhet për të parë në zgjedhje. Jo, kjo sigurisht që në zgjedhje do të vendos populli dhe do vendos unë fatmirësisht, por që nuk ka më të mirë se ne, kjo është parë dhe është tërë parë, se ne mjafton të shohim Shqipërinë sot me Shqipërinë e para 7 viteve në çdo fushë dhe në çdo drejtim, dhe mjafton të shohim që ata të cilët duan të vinë në qeveri, janë po ata që lanë Shqipërinë në atë katandi dhe nuk po tregojnë që kanë ndonjë ide të re apo ndonjë skuadër të re apo ndonjë qasje të re për të kuptuar që do të pyes më vonë për projektet që keni ndryshuar Shqipërinë nga 2013 në 2020, prapë në 7 vite. Po, unë duhet të qëndroj sërish tek kjo e djeshmja, ndryshimet kushtetuese. Keni bërë ose keni patur replikat forta me në distancë me liderin e opozitës, me zotin Basha. Madje zoti Basha ju ka cilësuar ju personalisht përgjegjës për konfliktin politik. Unë nuk kam pas në një replik të fort, më thëmë drejtën. Jo, në komunikim Basha, jo. Të për mes rrjeteve sociale, se për balë nuk jeni ullur që prej 2017-ës. E qartë, po nuk kam pas në një replik të fort. Replikat janë thjeshta dhe besoj mjaftu shumë të mirësjellshme në raport me replikat apo me sulmet e bëra prej ti, që janë emocionale, janë trashje e zërit për të fshehur dobësinë, janë të nxituara, dhe unë shpresoj shumë që kjo kohë e ndërmjet me pushimesh të shërbej për të ulur ato diagramat e emocioneve edhe të nxitimit, edhe për të kthyer në tryezë, për të bërë punën që na duhet bëjmë së bashku, mundësisht, po dhe pse bëjmë së bashku, ne prapë do ta bëjmë. Sepse, në fakt, duke të qenë se ju thatë, ne do ta bëjmë, i referohem reagimit tuaj, i ftuat, në një farë forme dhe i urdhëruat të vinë në punë në këshillin politik. Konteksti i reagimit tuaj. E janë i punojmë, ne do ta bëjmë këtë pushim. Edhe nëse ata nuk vinë. Po nuk diskutoj pse si do lëmë kushtetutën pa e kthyer në ligj për zbatim. Si do të dhëmë? Zotë Kryeministër, a mund të shmangaj ky, ju thoni, reagim, jo konflikt, mes palëve politike, mes majorancës dhe opozitës, opozitës jashtë parlamentit, jo asaj në parlament, duke i quar këtë ndryshime kushtetuese për të bërë pas parlamentit të rritë 2021-shit, edhe duke i referuar kohës të pakët para zgjedhjeve, që parashikohet të mbahen në prill. Nuk mund të shmangaj. Nuk mund të shtyeshin këto ndryshime kushtetuese të bëshin më pas. Unë asnjëherë punën e sotme nuk e lë për nesër, e kam në natyrë. Për të shmangur një konflikt politik. Konflikte politike nga hiçi mund të shmangen edhe sikur ti mos ndarësh fare nga shtëpia dhe mos thuash asnjë fjalë. Çdo konflikt gjen sebeb ose krijon sebeb për konflikt. Po nuk është ky problemi im dhe i yni. Konfliktet e krijuara nga sebebet janë vetëm kostoja atyre që i krijojnë, sigurisht nuk janë të mira për gjithë bashkë dhe ne për këtë arsye përpiqemi që të jemi të hapur dhe bashkëpunues gjithkohës, por ne nuk mund të rrim mbrapa opozitës jashtë parlamentare se kemi punë të tjera për të bërë dhe jemi zgjedhur për të bërë diçka krejt tjetër nga babysitimi i opozitës jashtë parlamentare. Zotë Rama, a fshihen interesat e tjera elektorale pas këtij vendimi të djeshëm në parlament? Pse e them këtë pyetje ose pse bëj këtë pyetje? Ju e konsideroni veten si forca më e madhe politike në vend. E thatë që nuk ka më të mirë se sa neve. Paktën këto e vendos elektorati, po keni bindjen tuaj.
A është kjo një taktikë që pas zgjedhjeve ndoshta të krijoni një koalicion me partitë të opozitës aktuale? Gjë që ka ndodhur, në 2013 keni qenë me LSI-n. Ne do marrim shumicën. Kjo është arsyeja pse jemi këtu. Ne jemi shumicë dhe do marrim shumicën. Okej, po elektorati e vendos. Kur ju thoshë do marrim shumicën në 2017, as juve nuk e besonit. Ju ndole edhe me tezën e tepsisë, tepsia është e gjitha jona. Po ja u them prapë ne do marrim shumicën. Nëse nuk e merrni, ka një opsion që të bashkëpunoni ose të keni deputet nga opozita aktuale? Unë s'flas asnjëherë nëse. Po, në politikë edhe me nëse flitet, do të thëra më. Unë jo. Okay. Nuk më keni dëgjuar ndonjëherë të flas me nëse. Kur komunikoj me gazetarët ose kur komunikoj me publikun. Nëse janë çështje të analizave të brendshme dhe të strategjive që ndërtohen për betejat dhe sigurisht nuk ndërtohen në për intervista. Okej, okay, e kuptoj. Sigurisht është... Kjo është shah, shah, për që fëse Lëvizje dhe tregoheshi në për intervista, nuk do kishe shansë që të fitojë në njërës. Më kujtuat Lëvizje me shah në kohën kër ishte me Kalister në Tiranë dhe që bët Lëvizje të radhës me opozitën dhe arritët në marveshën 17 majt, në fakt. Ka që një deklarat që është bërë nga ju në kryeministri. Jo, është shah gjithmonë, nuk është vetëm 17 majt, është shah gjithmonë. A fituat në 17 majt? Mendoj që fitoj në ratë parë Partia Demokratike që hyrin zgjedhje se shpëtoi lëkurën që ishte varur në tel në atë kohë me aventurën e çadrës edhe të bojkotit. Fituan patjetër edhe të gjithë zgjedhësit se patën një alternativë të larmishme, po themi, përpara tyre dhe fituam edhe ne patjetër. Okej. Okay. Po çfarë jemi 3 vite më vonë, në fakt nuk është se kisha planifikuar, por duke i referuar 17 majt, a ka ende gjëra të pasbardhura nga ju marrveshja arritur në orë të vona të me liderin e opozitës me zotin Basha që ende nuk janë thënë në publik të Tiranës dhe që ende njerëzit ngren pikpyetje. Për çfarë për shkak? Çfarë është dakordsuar marrveshje pushtetesh, nuk e di. Prandaj po ju pyes, se unë po të kisha qenë aty, unë kam qenë poshtë zyrave të kuvendit, po jo në takimin tuaj. Po kishte pasur gjëra të tjera tani do kishin dalë se ne s'kemi kapacitetet bëjmë marrëveshje për çfarë do ndodhi mas 100 vjetësh. S'ka pasur asgjë tjetër. Pra nuk ka pasur asgjë tjetër. Zoti kryeminist, keni pothuaj 2 vjet që debatin në parlament e bëni me opozitën që janë të listës. Për ju, kush është opozita e vërtet? Opozita e 2017-s, pra e zgjedhjeve, apo kjo opozitë që po përfaqëson opozitën në parlament? Të dyja janë opozita, njëra është brenda, njëra është jashtë parlamentit. Të dyja janë opozita, nuk ka një opozitë vërtet dhe një opozitë gënjeshtër. Të dyja janë opozita. Kemi dy opozita në Shqipëri dhe nuk ka në vendet tjera ka edhe 3 dhe 4 opozita, kështu që ishte një dorë nga kjo, njëri është vërtet, tjerët janë. Jo, nuk të cilësoj asnjërin vërtet, po i referohem 2017. Jo, që cilësoj të kush është opozita vërtet. S'ka, vërteta janë gjitha. Njerëz real, me emër, me mbiemër, me qëndrime, pse që nga, thash dhe njerë, pse që nga i vërtet Nart Ndoga dhe që nga i pavërtet Rudina Ajdari, ose pse që nga i vërtet Dashej dhe që nga i pavërtet Muslim Murizi. Më duket shumë, bile, po tish, po të më të tregonin të katërt dhe të më thoshin kush nga këta dy është personajë i sajuar, nuk do thosha Rudina Muslimin, do thosha Narti me Dashej. Po ndoshta Dashej do t'ju vëllohëm të kundër në ndryshimet kushtetuse. Po, nuk e di se çfarë do bëndë dhe në base po, po e kanë fjallën që nuk ndajnë njerëzit në të vërtet dhe në pavërtet. Jo, se cili është i vërtet, po them në politikë. Si përfaqësues të opozitës, të vërtet janë të gjitha, dhe të gjithë përfaqësojnë opozitën, disa jashtë, disa brenda. Okay. Skuadër ndryshme. E kuptoj. Zoti kryeministër, a u nxitua parlamenti në kohën kur opozita politike dhe ndërzoj mandatet, a unë zitua me procedurat e zëvendësimit të një hershëm të deputetve të opozitës që lanë mandatet me deputetet që morën mandatet? A pati procedurë të nëzituar në këtë histori? Mendoj që janë temat zavëruar dhe bisedat po të stërbëra. Sigurisht, po që qëndrimi juaj blenë edhe në këtë ditë. Mos të marrë në telespektatorëve jo, për bisedat e zavëruar, a unë zitua para 2 vjetësh, së unë zitua fare, u bëgje e dur, sepse puna e sot me nuk lihet për nesër. Kjo është deviza ime dhe kjo është deviza Gramoz Rrushi. Kryeministër, në zgjedhjet e vitit të shkuar, shkuat në garë pa rival.
ishit pa kandidat të opozitës, u bë dhe partia Zoti Patosi, nuk ishte ngjitur. Ku ishin bashkit? Në zgjedhjet bashkiake. Po, në zgjedhjet bashkiake, 30 qeshorit. E kishit fushën tërësisht të lirë, por disa prej kryebashkiake, edhe sot, citoj Shkodrën, ndoshta dhe Vorën, dolën që kanë probleme me ligjin e dekriminalizimit. A ndjeni ju një lloj përgjegjësie për këta emra, kur ju mund të propozonit në fakt dhe kandidat të shumë kualifikuar, sepse këto zona kanë dhe njerëz të tillë? E shtitje ka kjo me përgjegjësinë kolektive apo me përgjegjësinë? Jo, përgjegjësi si kryetari i qeverisë që ju keni propozuar këta emra. Partitë dhe familjet, edhe familjet në kuptimin e ngushtë fjalës, nuk mbajnë përgjegjësi pse një antar i partisë apo një antar i familjes, larg qoftë për gjithë familjet, nuk është asnjëherë diçka për t'ia uruar askujt kur një antar i familjes del shkelës i ligjit. S'mbajnë përgjegjësi pse një antar i familjes shkel ligjit. Mbajnë përgjegjësi për mënyrën si reagojnë. Dhe reagimet tona kanë qenë gjithmonë në lartësinë e duhur, në raport me njerëzit dhe në raport me besimin e njerëzve nga dhënë. Nuk kemi marrë kur askënd në mbrojtje, nuk kemi bërë kur mbroj askujt, dhe kemi bërë shumë qartë gjithmonë. Në këtë parti jemi të gjithë me vullnet të lirë, por ama përpara ligjit nuk është partia, është secili kur shkel ligj. Kështu që nuk shoh asnjë arsye për ta kaluar këtë nga një çështje individuale në raport me ligjin, në një çështje përgjegjësisht në thonjza morale. Përgjegjësi politike, sepse janë personat të përzgjedhur nga Partia Socialiste, nuk ngjeni. I referohem këtu edhe një deklaratë të ambasadës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës, ku thotë që liderët politikë do të mbahen përgjegjës për ata që zgjedhin. Prandaj ju citova emrat. Nuk ka nevojë të na thotë. Mua të paktën s'ka nevojë të më thotë ambasadës së Shtetit të Bashkuar se unë vetë përgjegjës për ata që zgjedhim dhe bëjmë më të mirën për të zgjedhur. Por nëse dikush ka fshehur diçka nga shkuar e ti që nuk e di askush dhe që nuk figuron në asnjë nga letrat e këtij shteti, është përgjegjësia e ti dhe pik. E kuptoj. Zotë kryeministër, po ju të i kaloj në një tjetër marrëdhënie institucionale me atë të presidentit të Republikës. Debati i fort ose replikat e forta mes jush dhe kreut të presidencit, ju si kryeministër dhe zotit Meta si Presidenti i Republikës, ndodhe në momentin që shtyu dekretin ose ndryshoi dekretin e zgjedhjeve, ju kërkuar shkarkimin e tyre, mos bëjmë shumë historik, u tërhoqët së fundi. Kjo marrëdhënie juaj e duket nganjëherë si marrëdhënie dashurie dhe urrëtie me zotin Meta, nuk e di me institucionin e presidentit. E para urrëtien unë nuk e njoh si ndjenjë, them drejtën. Ndoshta nga gjyshja e cila, kur isha shumë i vogël, thoshte inati është e zeza e ati që e ka, ndoshta nga prindrit që asnjëherë nuk i kam parë të urrejnë, ndoshta nga që jam shumë i gjatë për të rryrë, nuk e di. Përsa i përket dashurisë, dashurinë e kam... Zotë Meta, kam i qetësi. Dashurinë e kam diçka që u rezervoj të gjithëve sipas masisë dhe sipas mundësisë, kuptohet, por nuk e kam diçka për ta përfolur apo për ta kthyer në një. Megjithëse unë e kuptoj shumë mirë pyetjen tuaj, nuk është dashuri urrëtie. Nuk ka lidhje as me dashurinë as me urrëtien. Është një marrëdhënie e ndërlikuar. Me i pamje njërzore, them drejtën, nuk kam pas në njërë në i problem me askënd në gjithë këta miqë, partnerë, kolegë, madje asë me kundërshtarët, s'kam pas në njërë në i problem unë vetë. Dhe asë me Ilirin nuk është se nga i pamje njërzore kemi pas në njërë në i problem, por nga i pamja e marrëdhënieve ato janë komplikuar sa herë që ambicia e Ilir Metës e ka të i kaluar Ilir Metën.
Dhe sa herë që pasiguria e brendshme ka triumfuar mbi qetësinë e tij. Dhe kështu nga se buron kjo pasiguri zoti Rama. Pse vendon këtë pasiguri? Pasiguria e brendshme në kuptimin e natyrës njeriu që do të ti afirmoj vetes fuqinë e tij edhe i druhet të kurjes fuqisë ti e kështu me radhë. E kuptoj. Ti e pas votimit në parlament, presidenti ndër të tjera po citoi një pjesë nga deklarata reagimi ndaj këtij vendimi kur tha që Edi Rama e ftoi sot popullin shqiptar në një përballje historike. Ajo mburr sot se është djali i komunistit që vari në mes të kukësit poetët për fjalën e lirë. Ne shqiptarët do t'i përgjigjemi shqiptarisht deri në fund. Çfarë është kjo përballje? Për çfarë përballje mund ta ketë patur presidenti? Kjo është ajo që thash më parë, është shpreha e pakontrolluar e pasigurisë brendshme. E njoh këtë qasje të virmetës kur hëna rrotullohet në të kundërt për të edhe kur i arsohet pamja përpara, por për sa i përket pastaj implikimit që kanë në realitet kjo gjë, si gjithmonë është pesë me hiç. Fakti që u përmendi babain tuaj në këtë reagim, duke qenë se i referohet gjithmonë në fjalës tuaj në parlament, ku i tha që baba im ka qenë në anën e duhur të historisë në kohën e komunizmit. Nuk e di ku i nxirrni ju këto që them unë. Jo, të deklaratat tuaja në parlament, vetëm ama. Po. Nëse e doni, ju ua kujtoj. Jo, nuk më kujtoni dot diçka që kam thënë unë, nëse ju e kujtoni gabim, unë nuk ka shans të kujtoj gabim që kam thënë vetë. Jo, nuk po them, që thjesht për saktësi për vete. Jo, për vete mund ta studioni mas intervistës. Po. Ju i keni thënë kujtim gjuzit, jeni një mbetje lodhur në një grop të historisë. Unë nuk kam asnjë problem me komunistë dhe ballistë si persona, ju e mësuat këtë nga Enver Hoxha se u bërin më të zinjë se vetën, se i sulmonit kundërshtarin. Ndërkohë keni thënë më lart, i mat ka qenë komunist si shumë të tjerë dhe kanë qenë në anën e duhur të historisë. Që nuk ka lidhje me Ilir Metën, sepse Ilir Metën. Jo, nuk, sigurisht që s'ka lidhje me Ilir Metën, por ka përmendur. Nuk ka përmendur në parlament. Fati që ju keni lexuar dy në ditën e kohë nuk do të thotë që janë bërë në ditën e kohë të dyja. Ndërkohë që kur Ilir Metën përmend babain tim, unë ndjej thjesht keqardhje thellë për Ilir Metën. TV turp, por në fund fare, kur Ilir Meta të jetë harruar njërën për gjithmonë, disa që nama dhe jetë aty, të kënëra në Shqipëri dhe të herojnë të pavarësisë Vlorës, dhe të gjithë, kur të shkojnë të nderojnë dëshmorët apo të nderojnë etrit e pavarësisë, do të ngrenë kokën lartë edhe do të admirojnë. Në fakt, ato që Krista Rama i ka lënë një ditë përkujtimore për ju dhe për i ka lënë këtij vendi. E kuptoj. Në duke ju referuar dhe reagimit dhe deklaratës që keni bërë ju sot, një status dedikuar babait tuaj dhe që i vlerësoni faktin që për veprat që ka lënë dhe gjithçka që mbetet pas, thoni juve. Vërtet mendoni që komunizmi ka patur anë të mira, zoti Rama? Unë nuk e di nga i nxjerrni ju këto mendime të mia, po. Ose po ua bëjmë pyetjen, a mendoni që ka patur anë të mira? Unë mendoj që komunistët janë një gjë dhe komunizmi është gjë tjetër. Dhe mes komunistëve ka pasur kriminal dhe ka pasur njerëz idealist. Mes komunistëve ka pasur vrasës dhe keqbërës. Dhe mes komunistëve ka pasur pasi zhvotim njerëz që meritojnë të gjithë dhimbjen për zhgënjimet e tyre dhe respektin për ato që ata kanë qenë. Komunizmi është diçka tjetër. Komunizmi është njësoj si fashizmi, një ideologji e cila vdiq bashkë me shekullin e shkuar. Fashizmi kërcënon her pas here të rishfaqet në forma të tjera, komunizmi më pak sipas meje. Dhe ju premtuan njerëzve parajsën, faktikisht prodhuan ferrin mbi tokë.
kështu që janë të ndara gjërat. Por kush merret me personin apo me babain, apo me maman, apo me gjyshin, apo me gjyshen për të sulmuar personin. Duke kujtuar se po sulmon një komunist, komunizmin apo fashizmin, është thjesht një fashist ose komunist ose të dyja bashkë në potencë. Sepse dallimi i madh mes njerëzve të lirë, njerëzve demokrat, njerëzve liberal dhe mësimit numër një të ideologjisë fashiste dhe komuniste dhe mendësisë fashiste dhe të komunistëve të indoktrinuar është pikërisht ky. Të parët merren me mesazhin, të dytë merren me mesazherin. Dua të kaloj në një tjetër çështje në fakt. Në 2016-ën e thamë edhe më lart është miratuar reforma në drejtësi. Korrik 2016-ës kanë kaluar 4 vjet. Jemi sot djehu emërua dhe drejtuesja e BKH-s, e mbrojtës kombëtare të hetimit, por jemi ende pa institucione drejtësisë. E kam fjalën për gjykatën kushtetuese të Tirana. Kur do të ngrihet kjo institucion? Do ngrihet kur të plotësohen kushtet për të ngritur. Kjo nuk është çështja ime. Qeveria nuk drejton në reformën e drejtësisë. Reforma e drejtësisë është në rrugën e vet, ka mekanizmat që përcaktojnë se si ngrihen institucionet. Dhe nëse nuk kemi akoma një gjykatë plotësuar kushtetuese, kjo është sepse kemi pastruar plotësisht një gjykatë korruptuar kushtetuese. Kështu që aty ku tjerët shohin një dështim, u shoh një sukses. E kuptoj. Në këtë pikë. Kjo institucion, pra gjykata kushtetuese do të ishte zgjidhje për shumë çështje të kërkuara dhe të ankimuara atë ose të artikuluara politikisht. Mund t'i rëndis disa, por po i referohem 30 qershorit ose edhe teatrit kombëtar. 30 qershorit mos i referoni se nuk ka lidhje fare me gjykatën kushtetuese, për arsye se vetë gjykata kushtetuese ka thënë që çështjet zgjedhore nuk janë çështje të saj, janë çështje administrative dhe zgjidhen në gjykatën përkatëse administrative dhe janë zgjidhur. Megjithatë është bërë një ankim, në gjykatë kushtetuese do nuk ka mundësi për të bërë. Dikush mund të shkojë të bëjë përgjigje. Dikush mund të shkojë të bëjë ankimim në gjykatën kushtetuese edhe për këngën fituese të festivalit, por kjo nuk do të thotë që është mungesa e gjykatës kushtetuese që e pengon të ankohet për fituesin e festivalit. Pra nuk mund të shprehet ky institucion për vlefshmërinë e zgjedhjeve 30 qershorit. Ka thënë vetë. Ju si Tirana si e shihni 30 qershorin, si një proces normal? Pse do të merrem me 30 qershorin kur jemi? Po sepse është proces zgjedhor që nuk ishin dyparë dhe lidhen me edhe me gjykatën edhe me sistemin e drejtësisë. Fakti që unë nuk kam pasur me ju intervistë nga 30 qershori i para 2 vjetëve, tash nuk do të thotë që ti marrin kohë njerëzve për të diskutuar për. Por lidhet me zhvillimet aktuale politike si Tirana. Sepse gjykata kushtetuese ju e tha që nuk ka të bëjë me këtë me interpretim për zgjedhjet, por që unë pyetën e ua bëjmë në këtë lloj forme. Ju vetë, 30 qershorin, e konsideroni një proces demokratik të mirë fillt? Pa tjetër. Edhe parival? Pjesë e demokracisë është edhe vendimi i atyre që nuk duhet marrë zgjedhje që të ikim nga zgjedhjet. Por nuk di që tjetë pjesë e demokracisë që të mos bëhen zgjedhjet se një palë ikim nga zgjedhjet. Kjo do të ishte goditje për demokracinë. Që një i palë të mbaj pengë gjithë dynjan se s'do të bëj zgjedhje. Por me gjitha të kurse kur një palë thot për i nga zgjedhjet, nuk është normale, por është, nuk është antidemokratike. E kuptoj. Si shpjegoni ju faktin që në kulmin e debatit për reformën zgjedhore, SPAK ju drejtua ose nxori flet arreste, pas hetimit të kryer për komisioner, të tre forcave politike, ndoshta për ta minimizuar ato akuzat e forta që kanë të bëjnë me përgjimet e dosjes 339 dhe 104. Unë nuk kam shpjeguar fare për faktin se unë nuk jam as drejtues i SPAK-ut, as kam ndonjë përgjegjësi ose ndonjë lidhje me SPAK-un. SPAK-u është komplet një institucion i pavarur nga qeveria. Dakor, pra mund a duhet të kishte nisur hetimi tek peshqit e mdhenjë, e them në këtë lloj forme, duke referuar përgjimeve të 339 dhe 104.
Sigurisht që ju thoni që unë nuk varet nga unë SPAK, por që... Spari njërë përgjime nuk janë prova njërë që si fillim njërë, që të jemi të qarë. Së dyti, nga që kam dëgjuar unë përgjime, unë aty s'kam parë në një hata, por unë si jam asë prokuror asë gjukatës, dhe së treti, çdo gjë e dëgjuar në përgjim, duhet e tuar dhe duhet verifikuar, dhe këtu duhet bëjnë institucionet. Nuk mundet të gozhdojnë njerëzit me përgjime në publike dhe as të arrestojnë me përgjime, sepse pastaj është fundi i të drejtë njeriu dhe i demokracisë. Përsa i përket konkretisht pse këta e si ata, së shfare ky një aspekt i punës time dhe s'ka mund që të them. Ajo që më them është që ajo ishte një arsye shumë e fort për t'i bindur edhe ata që mbasë si shim bindur, pse do të ndryshoj sistemi zgjedhor. Nuk e korruptoj njerëzit një sistem. Sistemi i korruptoj njerëzit. Nëse ti nuk ndryshon sistemin, njerëzit janë vetvetiu vulnerabël ndaj të këqijave të sistemit. Kështu që prandaj duhet depolitizuar komisionet zgjedhore. Këtu nuk janë ëngjët dhe djajt. Socialistët nuk janë ëngjëj dhe demokratët nuk janë djaj nga varësia e këndvështrimit që i shikon. Janë shqiptarë të ndarë në partitë ndryshme, për janë të njëtë njerës në kuptimin e asaj që përfaqësojnë nga vipamja njerëzore dhe nga vipamja e shumë gjërave që ne na bashkojnë si shqiptarë. Por nëse i fusim në kontekste të tilla, atëherë sigurisht që pastaj nuk duhet të çuditemi kur përballemi me fenomene të tilla. Dhe ajo që ishte edhe më flagrante nga i pamja e provës, ishte që ata që bërtasin më shumë për vjedhjen e votave, rezultojnë të jenë dhe hajdutët më të mëdhenjtë votave. Por në fakt, është zonë ku nuk ka fituar që Partia Demokratike atje? Tani unë po flasë për... Dje që janë komisioner të shqitur? Unë po flasë për faktet. Këtu nuk ka rëndësi kush ka fituar, kush ka humbur, sepse unë mendoj që zgjedhjet në Shqipëri nuk përmbyllen nga fenomenet negative. Rezultati del ai që vendos populli sovran. Nuk janë përmbyllur ndonjëherë këtu në Shqipëri zgjedhjet nga fenomenet negative. Fenomenet negative influencojnë, por pas fenomene shumë negative në 2011, por prapë rezultati u përmbys nga kapja e KQZ-s, nuk u përmbys nga numërimi që prapë doli me 10 vota plus. Kështu që nuk përmbysen zgjedhjet në kuti. Çështja është tek tkurja e mëtejshme e këtyre fenomeneve. Dhe depolitizimi i komisioneve do të bënte që këto fenomene të, ky fenomen të paktën, që në cilin flisni, të neutralizoj plotësisht, jo pjesërisht, plotësisht. Edhe gjithçka që është ndërmarrë tek që nga marrëveshja 5 qeshore, ndryshimet kushtetuese i shmangin tërësisht këto fenomene të Tiranës? Marrëveshja 5 qeshore këtë fenomen e ngrem pjedestal, nuk është mangë. Në çfarë forme? Në formën që nuk u depolitizua administratës zgjedhore në nivelin e komisionerëve, do të jenë po ashtu siç i pa tek dosja që ishte ajo. 339? Po çfarë, nuk e di numrat. Unë 339 dhe siç ka ndodhur gjithmonë, sepse politizimi i komisioneve sjell me vete edhe këtë smundje të keqe që nuk e influencon, po e përsëris rezultatin pikë që ta përmbysi, po sigurisht që prek pjesë caktuar të procesit. Po identifikimi biometrik? A e zgjidh, a mendoni që do tjetë i mund shumë identifikimi biometrik i zgjidhve në zgjidhve arsë në drama? Të gjitha këto janë gjërat mira, po u bënë shumë mirë të bëhen, po nuk në Shqipëri nuk kanë përmbysur rezultate. Këtë mja o them me bitje. Shpeshe cilësoni presidentin e Republikës si lider të opozitës, duke ju referuar gjithë reagimeve që bënë Zoti Meta duke kundështruar juve. Ashtë kjo një përpjekje për të intimiduar kreon real të opozitës, rivalin tuaj, kandidatin që duke shpesh ju presidentin e Republikës e cilësoni si drejtusi opozitës, jo politik, jo parlamentare. Nuk të lojë forme e këni shprehur disa herë. Ashtë kjo një përpjekje juaja për të intimiduar Zotin Basha si duke që nëse a i do tjetë kandidati juaj përbalë në zgjedhjet e ardhshme?
A dini zhvatën intimidim? Kandidati për balë ju është, si kryeministri, për kryeministri. A dini zhvatën intimidim është fjallë e rëndë, intimidimi është kërcënim? Jo, kërcënim, po për t'i ullur ndoshta gjithë peshën që ka si kreu i opozitës. Ndoshta nuk e thashtë tamam si shtu. Tashti, kur Presidenti Republikës ftonë opozitën në zyrë, edhe pastaj lëshon në klithma dhe kushtrime për mbysje të regjimit, unë nuk e di që mund të quhet tjetër përveç se drejtues i opozitës. Presidenti Republikës... Mund të quhet dhe shumë gjëra tjera, po unë mjaftoj me kaq. Presidenti Republikës ju ka ftuar dhe juve në diskutime, zoti Rama. Në gjithmonë çështjet kyçe, debatet kyçe të politikës, kuptohet. Thash, kur fton opozitën dhe pastaj bashkë me opozitën bëjnë thirrje për përmbysje të regjimit. Nuk thash që presidenti nuk më ka ftuar, apo se nuk duhet ftoj opozitën, thash, kur organizon shtabin e luftës kundër qeverisë në presidencë me opozitën dhe kur del para popullit bashkë me opozitën dhe thret popullin në miting. E keni fjalën për 2 marsin? Nuk e di datën, se mund të ishte 89 nëndorin, po flas për faktin. Zoti Rama, gjithmonë duke referuar kësaj që ju thash që ju e cilësoni si lider të opozitës, duke referuar dhe këtyre takimeve dhe gjithë aksionin e përbashkët me opozitën të zotit Meta, ju këtë të preferonin si lider ose si rival të uaj, Lulzim Bashën, Sali Berishën, apo Ilir Meta? Nuk i zgjedh unë rivalet dhe nuk kam unë problem kundërshtarët në kuptimin e personit për balë. Unë problem, kam problemet reale që janë ato me të cilat lufta është më egër edhe është më vështirë edhe është më e gjatë që janë ato që lidhen me gjërat që përnë zgjidhur për njerëzit, nuk është që është jatë e x-ja për dhe një siloni. Dy pyetje shumë shkurt për ekonominë, zoti Rama. Në 2013, në raportin e Ministrisë Financave të 31 shtatorit, rezulton që borxhi publik ishte 60%. Sot është 80%. Këto para janë marrë ku kanë shkuar? Ka një diferencë madhe, 70% borxhi më shumë. Rritja e borxhit është rezultati i gjërave që na kanë ndodhur, edhe është diçka që po e bën gjithë. Edhe lidhet me nevojën për të adresuar gjithë problemet që na kanë dalë ekstra pas goditjes nga tërmeti dhe nga Covidi, kështu që... A do ta miratoni amnistin fiskale? Po, do ta miratojmë, patjetër. Pra, nuk është thjesht një shtyrje përkohshme, është një vendim për t'u marrë vonë. Është një shtyrje përkohshme, sepse duhet vazhdimisht bëjmë disa konsultime dhe ta konsolidojmë draftin, po që do ta miratojmë, do ta miratojmë. Përmendëm pak menaxhimin dhe nevojat për më shumë lekë para për menaxhimin e Covid apo të tërmeteve. Deri në këtë moment sa është fatura financiare që shkon për Covid-19? Dhe çfarë parashikoni? Nuk jam në gjendje të them eksaktësisht shumën në këtë sekond që flasim, për arsye se ka ardhur duke u rritur dhe për arsye se disbursimet kanë vazhduar dhe vazhdojnë akoma, ashtu si kundër edhe kredit janë në proces të garantuara nga shteti, kështu që është një proces dinamik. Duke referuar për hapjes së Covid, a mendoni opsionin për rimbyllje të qytetarëve? Jo. Nuk e mendoni. Në shtator fëmijët do të shkojnë në shkolla apo do bëhet mësimi online? Nuk e di, këto janë vendimet e autoriteteve përkatëse, nuk janë vendimet mia, por përfitoj nga rasti edhe herë që ta përsëris që të gjithë duhet të kuptojnë se qeveria, Ministria e Shëndetësisë, sistemi shëndetësor, autoritetet në përgjithësi kanë bërë dhe përbën maksimumin, por buda hollëkun e disave nuk ka shtet në botë që e lufton dot. Prandaj njerëzit duhet të ruhen nga buda hollëku i distin do kujt për rreth tyre dhe duhet të kuptojnë që kjo nuk është diçka, e kam thënë ditën e parë që do mbaroj mbasi ne të dalim nga shtëpia. Ne mund të mbyllemi prap, e do dalim dhe ajo do jetë prap aty. Kështu që nuk ka sens të mbyllemi prap, po ka sens që të kuptojmë se ky është normalitet i ri deri kur të dalë vaksina minimalisht apo deri kur virusi të
transformohet në diçka tjetër që nuk është po kaq e rrezikshme. Por deri atëherë që ne nuk e dim kur do jetë, duhet të pajtohemi me faktin që nuk mund të jetojmë njësoj siç kemi jetuar dhe duhet të ruhemi, duhet të kemi kujdes rregullat e thjeshta në mënyrë që mos marrim qafë veten edhe të tjerët. Sot në fakt besimtarët muslimanë kërmtojnë Kurban Bajramin, dhe është ndoshta momenti për t'i uruar, por që u zhvilluan ceremonitë në xhami Zoti Rama dhe kishte masivitet njerëzish. E di që janë zhvilluar ceremonitë dhe përsërisë nuk mundet me ne të dalojmë jetën. Jeta është më e fortë se sa realiteti. Prandaj duhet të gjithë bëjmë kujdes që të jetojmë, por njëkohësisht ta mbrojmë jetën. Ta mbrojmë jetën tonë dhe tjere, sepse është çmenduri që të luftojmë për muzikë sot. Në gjithë Evropën janë mbyllur diskot, janë mbyllur pubet, është mbyllur muzika. Tani që flasim, nuk e di nëse kanë në një vend, po di që jo më shumë, jo më larg se sa para pak ditësh, edhe Spanja u dorëzua dhe i mbylli muzikat. Pse? Sepse u arrit në konkluzionin që aty ku ka muzikë, nuk është vetëm çështja e diskove që mlidhen dhe ngjiten me njëri tjetrin e avujt e tjerë tjerë, por aty ku ka muzikë dhe në restorant, njerëzit flasin me zë më të lartë, detyrohen të afrohen njëri tjetrit për dëgjuar se çfarë po thotë tjetri dhe transmetimi nga ato grimcat që e mbështymës që dalin nga goja gjatë komunikimit ndodh më shumë, është shumë e thjeshtë. Ne për çfarë muzikë flasim këtu? Po patëm edhe protestë, Zoti Rama, dhe patëm një përballje të policisë. Patëm një protestë, po kjo e bën më qeshare, e bën më qesharake dhe më qesharake. Kryesisht për këtë po ju pyes. Protestën e bën më absurde dhe e bën dhe më evident budallëkun. Jo, a mund të shmangej shembje teatrit kombëtar, Zoti Rama? Mund të shmangej në kulmin e shembje teatrit kombëtar. Si më kalove nga Covidi teatrit kombëtar? Jo, sigurisht po i referohem për plases dhe takim, domethënë përballjes edhe policia, edhe qytetarët, njerëz të shumtë aty. Mund të shmangej kjo lloj për plasje në kohë pandemie, duke evituar shembjen e teatrit kombëtar. Ata që vajtën atje për plasje, mos më pyesni mua se qeveria nuk e lë punën e sot në përnesër. Kjo është deviza. Ok, dakor. Atëherë, për tërmetet, do të një pyetje shumë shkurtër, sepse sigurisht kemi edhe limitet kohore, do e mbyllim pa tjetër. Atëherë, Europa dhe vota u tregu mjaft solidar me Shqipërinë për 26 nëntorin. Kur do të kenë banesat e tyre, qytetarët, kur do të dalin nga çadrat në fshatrat e Durrësit? Ka filluar puna. Tani duhet dhe pak durim, sepse patëm një pengesë të madhe në atë periudhën kur u mbyllën për shkak se ndaluan shumë procese, po unë besoj shumë që në 26 nëntor dhe jemi duke filluar të fusim njerëz në shtëpi, Dhe ndoshta pyetja e fundit që mund të pasojë një tjetër. Jo, një se kam kurrëshjen edhe si gazetare edhe si qytetare. Zoti Rama, nëse i humbisni zgjedhjet e ardhshme parlamentare, a do të jepni dorëheqjen nga kryetari i Partisë Socialiste? Unë nuk do të humbas zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe nuk do jap dorëheqjen nga kryetari i Partisë Socialiste, sepse do jemi detyruar të vazhdojmë punën. Po nëse ndodh, sepse është gare elektorale, Zoti Rama. Nëse thash dhe njërë tjetër, nuk flas kur me nëse unë se ka dhe një shprehje që fletë për halën dhe për gjëgjajin, edhe koha shumë e shtrejnë për të humbur me nëse. Unë ju falenderoj, zoti kryeminist, për këtë intervistë. Falenderoj. Nuk e di ku do të kaloni pushimet? Si gjithmonë këtu në Shqipëri. Unë edhe ministrat, që kur jam bërë kryeministër, nuk kemi të drejtë të shkojmë e shtetit për të bërë pushimet. I bashkoni edhe thirrjes pushon në Shqipëri? Këtë vit, veçanërisht? Nuk kam bërë për të bashkuar thirrjes, por kam bërë për një gjë shumë thjeshtë që ne duhet të jemi në Shqipëri. Kalojmë pushimet në Shqipëri, sepse është minimumi etik i atyre që qeverisin një vend, edhe që është një vend që promovon turizmin, që është një vend i mrekullueshëm, dhe me thënë drejtën, për mua, si në Shqipëri, pushimet zorti kalosh në vendet tjera, dhe pse ka vendet tjera të mrekullueshme për disa. Unë falenderoj vërtet për këtë intervistë dhe për kohën, megjithëse kishim shumë të ngushtuar kohën tuaj për shkak të aktivitetit. Jo, është kohë e ngushtuar, unë nuk e di. Jo, për shkak të aktivitetit. Nuk e di se do bënim më ne të dy, po të rrinim akoma. Unë po ju kisha në studio do të bëja edhe shumë herë më shumë se kaq pyetje, por gjithsesi mora kënaqësi nga gjithë kjo intervistë që zhvilluam bashkë. Të nderuar televizionistë, folëm pa protokoll me kryeministin e vendit, zotin Edi Rama.
Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Ndërkohë ju kujtoj që në pjesën e parë të këtij emisioni keni ndjekur një intervistë të gjatë me kryeministrin e vendit, zotin Edi Rama, ku kemi folur për çështjet kyçe më të debatuara të politikës dhe të aktualitetit, por edhe të ekonomisë. Kryeministri ka folur për sa i përket ndryshimeve kushtetuese të miratuara në kuvend një ditë më parë me 106 vota. Sigurisht, kreu i qeverisë ka konsideruar këtë një vendim të mirëmenduar dhe të duhurin për sa i përket zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, duke u referuar ndryshimeve kushtetuese për sa i përket koalicioneve parazgjedhore apo edhe për sa i përket listave të hapura, listave të kandidatëve ku ka patur një debat të gjerë mes klasës politike. Por këto ndryshime kushtetuese nuk ka patur dakordësi të opozitës jashtë parlamentit, por duket se opozita brenda parlamentit ka dhënë dakordësinë përmes votës, duke votuar 106 vota. Sigurisht kryeministri ka komentuar edhe qëndrimet e ndërkombëtarëve dhe mënyrë të veçantë të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku tha se ndan të njëjtin qëndrim bashkë me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se ndjen keq ardhje për faktin se nuk u arrit kompromisi për ndryshimet kushtetuese, të cilat sipas tij nuk janë ndryshime në kohë të nxituar, por në kohën e duhur dhe ka kohë të mjaftueshme, tha kryeministri, për të implementuar këto ndryshime për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ndërsa u shpreh i bindur se do të fitojë garën elektorale. Është i sigurt zoti Rama se do të ketë një mandat të tretë pas zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Ai tha që ne nuk kemi më të mirët, po më të mirë se sesa ne nuk ka, duke referuar përballjes elektorale dhe përballjes me opozitën jashtë parlamentit. Ndërkohë ka patur edhe replika në lidhje me atë që deklaratat e forta mes presidentit dhe kryeministit për sa i përket ndryshimeve kushtetuese, por edhe zhvillimeve të fundit të politikës. Sigurisht kryeministri ka folur edhe për çështje të tjera, për mënyrën se si po e menaxhon situatën e COVID-19, nuk parashikon dot nëse do të shkojnë fëmijët në përshkolla apo mësimi do të jetë online. Sigurisht ka folur edhe për tërmetet dhe tërmetin e 26 nëntorit dhe mënyrën se si po menaxhon qeveria fazën tjetër të rindërtimit dhe të kthimit të banorëve në banesat e tyre, por që sipas tij ka kohë, kjo çështje kërkon kohën e duhur, kohën e vet për tu kthyer banorët në shtëpi, sidomos banorët që janë nëpër çadra. Në mënyrë të përgjithshme këto ishin çështjet të cilat janë ndarë në intervistën me kryeministrin, ndërkohë ka konfirmuar që do të votohet amnistia fiskale pavarësisht kundërshtive të forta të organizmeve ndërkombëtar financiar dhe të Bashkimit Evropian, ndërsa ka deklaruar se kjo amnisti thjesht është shtyrë, por nuk është anulluar për të votuar në Kuvendin e Shqipërisë, sigurisht kërkon ekspertizën e duhur. Pra këto ishin çështjet kryesore me të cilat kemi folur me kryeministrin gjatë ditës së sotme, gjatë pasdites së sotme, ndërkohë për zhvillimet politike në vend, sigurisht duke referuar edhe deklaratave dhe ftesës që zoti Rama i bëri kreu të opozitës zoti Basha për të ulur sërish në Këshillin Politik për të diskutuar dhe për të negociuar formulën e koalicioneve parazgjedhore apo të listave të hapura të se si do të jenë ato në masën 100% apo formulë tjetër. Do të lidhemi në komunikim të drejtë për drejtë në Skype në respekt të asaj që parashikon COVID-19. Do të jemi me zotin Edmond Spaho, nën kryetari i Partisë Demokratike. Zoti Spaho, mirëmbrëma. Nuk e di nëse e ndoqët zoti Spaho intervistën e gjatë me kryeministrin për sa i përket gjitha zhvillimeve politike në vend? Jo, nuk e kam gjetur. I kërkoj regjistë të lutëm të më ndihmoj me zërin, sepse ka shumë të ulët audio në zoti Spaho, dhe me gjitha të, unë zoti Spaho do t'ju perifrazoj ndoshta 2 ose 3 nga momentet kryesore të deklaratës së kreut të qeverisë, kur ftoi opozitën që sërish të ulët në Këshillin Politik për të diskutuar, për të negociuar për sa i përket ndryshimeve kushtetuese të miratuara tashmë në Parlamentin e Shqipërisë me 106 vota. Me vendimin që mori dje Parlamenti Kuvendi i Shqipërisë, i shtyrë direkt nga zoti Rama, është prishur marrëveshja e 14 janarit për krijimin e Këshillit Politik. Eksaktësisht kësaj instance për cilën ai po bën thirrje të të marrin pjesë. Këshilli Politik u krijua për të bërë ndryshime konsensuale dhe gjithëpërfshirëse në kodin zgjedhor në përputhje me rekomandimet e raporteve të OSBE-Odirit për disa palë zgjedhje të zhvilluara në Shqipëri. Pra e theksoj për ndryshime konsensuale dhe gjithëpërfshirëse. Ndryshimet e djeshme në kushtetutën e Shqipërisë nuk janë
konsensuale nuk janë gjithë përfshirëse. Janë të imponuara nga Edi Rama dhe majoranca e tij. Veprimet e djeshme. Zoti Spaho. Më ndiqni ju lutem. Kryeministri tha që ndryshimet e djeshme të miratuara në kuvendin e Shqipërisë, për sa i përket ndryshimeve kushtetuese, nuk interferojnë tek marrëveshja e 5 qershorit. Eksaktësisht interferojnë tek marrëveshja e 5 qershorit. Kjo është një dinjeshtër që thot kryeministri. Në marrëveshjen e 5 qershorit është e zezë mbi të bardhë. Palët angazhohen të ruajnë koalicionet parazgjedhore. Dhe partit në koalicionet parazgjedhore mund të paraqiten me listat e tyre të kandidatëve. Eksaktësisht ka thyer këto dy përcaktime marrëveshjes së 5 qershorit. Ndryshimet e kushtetuese që u bën dje thyejnë marrëveshjen e 5 qershorit. Se sa e vërtetë është kjo, mjafton të referoheni deklaratave të ndërkombëtarëve për këtë çështje, cilët të gjithë kanë shprehur keqardhjen që ndryshimet u bën pa konsensus. Kanë shprehur keqardhje, zoti Spaho, e thatë ashtu siç edhe kryeministri tha sot. Kanë shprehur keqardhje, por tek vjen e fundit nuk kanë gjë në dorë për të kundërshtuar apo për të vendosur ndërkombëtarët. Sigurisht kjo nuk është çështje që vendosin ndërkombëtarët, por sa kohë i kërkojmë garant ndërkombëtarët për të arritur marrëveshjen për kodin zgjedhor, për ndryshimet në kodin zgjedhor, dhe sa kohë që të dy palët e interesuara politike në Shqipëri me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve bien dakord mos bëjnë ndryshime të njëanshme, të bëjnë vetëm ndryshime konsensuale, kjo do thotë që palat i thyen këto rregulla mbahet përgjegjëse. Dhe kjo është majoranca dhe është kryeministri Rama. Dhe këto ndryshime u bën eksaktësisht të diktuara nga interesat e tij politike, sepse do dëshiron të marrë avantazh të pamerituar elektoral. Si do të marrë këtë avantazh të pamerituar elektoral, zoti Spaho? Si mund të marrë kryeministri një avantazh të pamerituar elektoral ku edhe ai vetë do të jetë në garë në të njëjtat kushte siç është edhe opozita, siç janë dhe partitë e opozitës? Referoheni, s'pari po them që ndryshimet, po them që koalicionet janë një traditë 30 vjeçare politike në Shqipëri, koalicionet parazgjedhore. Dhe janë të përfshirë, ishin të përfshirë së paku deri dje në kushtetut. Nuk ka ndodhur kur që kushtetuta dhe kodi zgjedhor gjatë këtyre 30 viteve të ndryshohen në mënyrë të njashme. Është era e parë që ndodh kjo dhe ndodh në qeverisjen dhe me imponimin e Edi Ramës. Zoti Spaho, ju kundërshtoni... Ju kundërshtoni, zoti Spaho, ju kundërshtoni faktin që kjo majorancë ka ndryshuar në mënyrë të njëanshme kushtetutën, apo faktin se këto ndryshime janë të papranueshme për opozitën? Të dyja së bashku, sepse sikur se thash më sipër, po përpiqet marri avantazh pamerituar zgjedhor. Mjafton të referoheni zgjedhjeve të vitit 2017, ku mori vetëm 48% të votave dhe akaparoi 54% të deputetëve në kuvendin e Shqipërisë. Duke marr mbetjet e partive të vogla, të cilat nuk i konvertuan dot në deputet. Dakor, po pse nuk mund të jetë një avantazh ky për Partinë Demokratike për shembull, por është për Partinë Socialiste? Partia Socialiste synon të marrë një pjesë të votave të partive të vogla, të cilat nuk konvertohen dot në deputet. Dhe si kurse e dini, Partia Socialiste, Rilindja, ka ngelur e vetme në qeverisje, pa aleat, në një kohë që kampi opozitar është më i fort se kur, me numër të konsiderushëm partisht të cilat kanë elektorat në Shqipëri, është E njëjta situatë si në vitin 2013, ku zoti Rama erdhi në qeverisje me një koalicion të gjerë. Duke ditur këtë avantazh që ka opozita sot, tenton që të në mënyrë të pandershme, në përmjet prishjes rregullave të lojës, ta ekuilibroj. U kërpoq në përmjet të komisioneve zgjedhore që t'i kap dhe t'i kryonte me përfaqësues të
vetëm të administratës publike, kontroluar për ti, nuk e arriti, tanisht kaloi në variantin tjetër të heqjes koalicioneve parazgjedhore dhe mos lejimi këtyre që dalin me listën vete brenda koalicionit. Por zoti Rama tha sot në intervistë, zoti Spaho tha që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare koalicioni më i madh që ai ka është ai i qytetarëve. Në fakt ky është edhe ndoshta edhe slogani i Partisë Demokratike, ne kemi koalicion me gjithë qytetarët. Sigurisht, sigurisht koalicioni është me qytetarët, por rregullat për zgjedhjet janë rregulla. Dhe rregullat respektohen nga gjitha palët. Nëse nuk do ketë rregulla dhe nuk do të respektohen, atëherë do të ketë anarshi. Nuk do të ketë zgjedhje. Ky nuk është thuar argument që duhet lejuar kryeministri Rama të ndryshojë rregullat në mënyrë të njëanshme dhe t'i bëjë ato sipas interesit të partisë së tij. Ne e kemi koalicionin me qytetarët dhe të jeni të sigurt që çfarëdo makinacioni, çfarëdo marifeti politik të bëjë Edi Rama, zgjedhjet që vini ka të humbura. Si me koalicione, si pa koalicione, si me listat hapura, si me listat mbyllura, është rotacionin politik, ai nuk e pengon dot. Pra ju shkoni të sigurt në fitoren e zgjedhjeve të ardhshme në përballjen me zotin Rama? Pa tjetër dhe këtë të rëgjën gjitha sondajet të kryera deri tani, ma tjetër sondajet që kryen vetë zoti Rama, por sigur se theksova më sipër, kjo nuk do të thotë që ne duhet lejojmë që të shkelen rregullat në mënyrë të njëanshme, të bëhet kodi sipas interesit politik të zotit Rama dhe të ndryshoj kushtetuta sikur të jetë një fletë bakalli. E kupton, pra në çdo lloj rrethane opozita gjithsesi do të jetë në zgjedhje, zoti Spaho. Ne e kemi theksuar që do të vim në pushtet vetëm nëpërmjet zgjedhjeve të lira e të ndershme. Dhe alternativa jonë është në mbrojtje të demokracisë për zgjedhje të lira e të ndershme. Zoti Rama është ai i cili ka dhënë prova të panumurta, të pashëmbullta, që ka aleancë me krimin organizuar, me parat që rrjedhin nga aktivitetet kriminale. Mjafton të referohemi dosjeve 339 dhe 184 të Durrësit dhe të Dibrës, ku vetë ai është kapur me zë i përzirë në manipulimin e zgjedhjeve të si të Dibrës, ashtu edhe të Durrësit. Megjithatë, SPAK nisi hetimin për disa komisioner dhe jo të peshqve të mëdhenj, dhe këtë shqetësim ja shpalosa edhe kryeministrit. Nuk çuditem. Ka dy vite, madje dosja e Dibrës po bën 4 vite. 3 vite madje po bën kjo e Durrësit, që të dyja dosjet flenë. Dhe në vend që të kapen peshqit e mëdhenj, sikurse thuhet shpesh, duke filluar nga Duar Akulloria, ish kryetari bashkisë së Durrësit, fillohet me komisionerët sa për të thënë që po hetohen. Dhe për t'i hedhur isyve miletit, gjoja drejtësia po shqetësohet dhe po lufton krimin elektoral. Zoti Spaho, ju tha që qeveria nuk mund ta trajtojë kushtetutën si një letër bakalli, por përballë kësaj qeverie jeni ju dhe është opozita. Cilët janë hapa që do të hidhni për të bllokuar ose për të mos lejuar, nuk e di nëse mund të mos lejohet implementimi ndryshimeve të votuar me 106 vota në kuvendin e Shqipërisë një ditë më parë. Çfarë do të bëjë opozita në këto kushte dhe a do të jetë në Këshillin Politik për të ngritur këtë shqetësim edhe një herë? Ju thash që është e pa precedent, është rasti i parë që të ndryshohet kushtetuta në këtë mënyrë. Është rasti i parë që ndryshohet kodi zgjedhor pa dakordsi midis palëve. Dhe zoti Rama e ka fare mirë eksperiencën e vitit 2008, ku Partia Demokratike i dha letër të bardhë për të shkruar të gjitha ndryshimet në kodin zgjedhor si ai dëshironte dhe ne i votuam. E kundërta po ngjet me të tani. Po imponon mundësia. Në 2008 ishte dakordsi me SPS-s dhe PD-s, zoti Spaho, ose dhe partitë e vogla ishin ngrevur në parlament. Dakordësia ndërmjet krave politik. Nuk mund të pretendosh për dakordsi absolute, por sa kohë lojtarët kryesor të spektrit politik kanë qëndrime të kundërta, nuk mund të marrësh vendime të njëanshme. Kjo na jep ne të drejtën, dhe është, po ju them, është një eksperiencë 30 vjeçare. Nuk është e sotmja,
nuk është një tek e Partisë Demokratike, është eksperiencë e 30 viteve ku ne kemi qenë edhe në pushtet, edhe në opozitë. Dhe Partia Socialiste ka qenë edhe në pushtet, gjithashtu edhe në opozitë. Dhe gjithmonë jemi dakordsuar për ndryshimet. Kjo do të thotë si do të veproni ju në Këshillin Politik? Do të paraqiteni sërish? Në Këshill Politik ne nuk mund të jemi fasadë. Këshilli Politik, kur u krijua me marrëveshjen e 14 janarit e theksova në sipër, u krijua për ndryshime konsensuale dhe gjithëpërfshirëse. Sa kohë që është thyer thelbi i punës së Këshillit Politik, ne nuk mund të qëndrojmë fasadë dhe të kënaqim egon politike të Edi Ramës për treguar që gjoja po debatohet në këtë organizëm dhe pastaj votohet sipas vullnetit të Edi Ramës. Ne do të marrim të gjitha masat që dhe hapat që gjykojmë të nevojshme për të kundërshtuar ndryshimet kushtetuese të miratuara dje nga parlamenti, të cilat kanë efekt në gjithashtu në kodin zgjedhor. Cilat janë këto hapat nevojshëm që të ndërmerren? Çfarë konkretisht? Përfshir edhe protestat. Pra po thoni që do të shkoni edhe në protesta, por edhe në zgjedhje, edhe do të jeni edhe në garë, por edhe në protest? Patjetër, zgjedhjet dhe protestat nuk përjashtojnë njëra tjetrën. Pra mund të ketë edhe protest për të kundërshtuar këto ndryshime? Protestat janë elemente të demokracisë. E kuptoj. Sot kryeministri i shtrirë dorën sërish kreut të opozitës për të qenë në Këshillin Politik dhe për të negociuar për formulën e listave të kandidatëve apo dhe për formulën se si do të jenë koalicionet parazgjedhore. Ju thash që ne nuk mund të jemi fasadë në Këshillin Politik për interesat politike të kryeministrit. Dhe kryeministri duhet ketë parasysh që ne kemi djegur mandatet e kuvendit eksaktësisht për të mos qenë fasadë Edi Ramës në parlament. Dhe koha tregoi që vendimi ynë ka qenë më i drejti, pasi sikurse tregojnë dhe ngjarjet e fundit, Edi Rama nuk është njeri i marrëveshjeve, është dredharak, buracak, merr vendimet në funksion të interesave të tij politike dhe jo vendime në interes të vendit dhe të qytetarëve shqiptar. Zotë Spao, ju tha që janë të papranueshme këto ndryshime kushtetuese, por në fund të fundit zgjedhjet do bëhen me kushtetutën e ndryshuar. Ju do të zbatoni këto ndryshime të kushtetutës sepse tek vjen e fundit jeni parti politike këtij vendi dhe kushtetuta imponon të gjithë të zbatojnë, ta zbatojnë atë. Shumë shpejt për të folur për këtë gjë. Ju i keni ndjekur reagimet e faktorit ndërkombëtar, i cili ka negociuar, ka ndërmjetësuar edhe marrëveshjen e 14 janarit edhe të 5 qershorit. Keni parë reagimin e Bundestagut Gjerman, se sa i ashpër ishte. Keni parë reagimin e Parlamentit Europian, të Komisionit Europian, të përfaqësuesve të Shteteve Bashkuara të Amerikës, të përfaqësuesve të ambasadave të vendeve europiane në Shqipëri. Keni parë gjithashtu sot reagimin e zëdhënësit të Partive Popullore Europiane, që është partia kryesore në Parlamentin Europian. Dhe është forca që zëdhënësit e Partive Popullore Europiane as nuk e njeh. Nuk e njeh fare. Në fakt kryeministri në intervistën që u bëra sot pasdite tha që as nuk e njeh zëdhënësin e Partive Popullore Europiane, duke dashur të thotë që shpeshën që ai ka për sa i përket rolit në Shqipëri. Gjua e kryeministrit dhe e zëdhënësave të tij, mëkëmbësave të tij, është gjua e Enverogjës, që luftonte me imperializmin dhe revizionizmin. Dhe kjo është gjua që përdoren sot ndaj përfaqësuesve të Partive Popullore Europiane, të cilat e theksoj janë forca kryesore më e madhja, dominuese në Parlamentin Europian dhe që drejton Komisionin Europian. Kryeministri nuk i njeh, është zgjidhja e tij. Por reagimet e tyre kanë qenë shumë të forta dhe do të keni parasysh një gjë. Që Shqipëria pret që t'i hapen negociatat për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Në ato organizatë të cilën e drejtojnë Partitë Popullore Evropiane dhe ja kanë bërë qartë që me veprime të njanshme, jo konsensuale, me ndryshimin e kushtetutës dhe të kodit zgjedhor, sikurse po vepron Edi Rama, nuk do ketë hapje të negociatave. Kjo do të thotë
që veprimet e kryeministrit për interesat e tij politike, për interesa ngushtësisht politike, do të penalizojnë Shqipërinë dhe qytetarët shqiptar. Është fare thjesht. Pra, ky veprim ndikon në procesin e integrimit, por në fakt kujtoj këtu që Soreka, me sa mbaj mend unë, ka thënë që marrveshja 5 qeshorit nuk është prekur, pra marrveshja 5 qeshorit lidhet drejt për drejt me procesin e integrimit të Shqipërisë. Dhe këto ndryshime kushtetuese pavarësisht po keqardhjes së shfaqur, nuk është se ndikojnë në integrim. Dëshironi t'ju kujtoj se çfarë ka thënë zoti Vadepur? Po patjetër. Kjo është kryetari i grupit parlamentar të CDU-CSU-s. E kuptoj. Zëri më i fuqishëm dhe zëri më i fuqishëm në Bundestagun gjerman, i cili i ka vënë Shqipërisë 14 kushte dhe ka thënë fare qartë që ndryshimi i kushtetutës dhe i kodit zgjedhor është prekje e marrëveshjes të 5 qershorit në mënyrë jo konsensuale dhe jo gjithëpërfshirëse. Dhe kjo do të ketë efekte të rënda në procesin e integrimit. Vendimin për hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Mund të rekuroheni dhe ta shikoni fare mirë deklaratën e ashpër që ka bërë zoti Vadepull në lidhje me këtë çështje. E kuptoj. Zoti Spao, në kushtet që ne drejtues të tjerë dhe drejtues të tjerë po, si të Parlamentit Evropian, ashtu edhe të Komisionit. Ju kujtoj edhe deklaratën e tre deputetëve të Parlamentit Evropian, drejtues komisioneve të rëndësishme, përfshirë komisionin e jashtëm, në lidhje me këtë çështje. E kuptoj, zoti Spao, por të ti ignoroj, mos ti njoh, është vendimi i tij, por dëmi i bëhet Shqipërisë dhe qytetarëve shqiptar. Por si do që të jetë, do të vi dita që edhe kryeministri do të mbajë përgjegjësi madje ligjore për këto gjëra që po bën. E kuptoj. Zoti Spao, pyetja ime që është vitë për të ardhmen e Shqipërisë. Pyetja ime që vijon në lidhje me atë që po deklaronin në lidhje me ndërkombëtarët dhe rolin e tyre në procesin e integrimit apo të reformave në Shqipëri, duke referuar reformës zgjedhore. Në kushtet që ne po flasim, kur në kuvendin e Shqipërisë janë miratuar ndryshimet kushtetuese, kur është miratuar dhe marrveshja e 5 qeshorit, ju si opozit, çfarë i kërkoni faktorit ndërkombëtar ose si mund të ndërmjetësoj faktorin ndërkombëtar për të mos çuar në implementimin e ndryshimeve kushtetuese dhe për të mos përcjellur më pas në raste të protestave apo të situatave të tjera të një konflikti politik dhe publik nëse e them në këtë formë. Faktori ndërkombëtar e bëri punën, negocioi të dy marrëveshjet, edhe 14 janarin edhe 5 qershorin. Bëri thirrje të vazhdueshme që mos preket kushtetuta dhe kodi zgjedhor në mënyrë të njëanshme. Njëkohësisht ka shprehur zhgënjimin e madh me veprimet e ndërmarra nga majoranca dhe kryeministri Rama. Të gjithë po i bëjnë thirrje kryeministrit të tërhiqet nga pozicionet që ka marrë. Pasi është në thyerje të gjitha praktikave, jo vetëm të ndjekura në Shqipëri, por praktikave të aplikuara nga institucionet ndërkombëtare që merren me zgjedhjet. Kryeministri vazhdon me kokforci duke përdorur teorinë e tij të sovranitetit, në një kohë që është duke thyer eksaktësisht rregulla dhe parime të respektuara ndërkombëtarisht. Për ta qartësuar edhe një herë, opozita në Këshillin Politik do të marr pjesë më në takimet e këtij Këshilli apo ende nuk keni një vendim apo keni një vendim të mbyllur tashmë? Që të mos bëjë një pjesë. Ju thash, isha mjaft i qartë që ne figurant në Këshillin Politik nuk kapset jemi. Këshilli Politik është një strukturë e krijuar për shkak të mungesës së legitimitetit të kuvendit të Shqipërisë, i cili ka ardhur nga zgjedhje të vjedhura me fakte, zgjedhjet e 2017-s. Përjedhoi, u krijua me ndërmjetësim ndërkombëtar për të zgjetur zgjidhje konsensuale dhe gjithëpërfshirëse për ndryshimet në kodin zgjedhor. Eksaktësisht këtë ka thyer kryeministri. Që nuk ka pse bën thirrje për të marrë pjesë në Këshillin Politik sa kohë që nuk ka ndryshuar modelin e tij cilësisë në Këshillin Politik. A ju doli nga fjala në
Po e them në këtë lloj forme, kryeministri, pas miratimit të marrëveshjes së 5 qershorit, domethënë a mendoni që nuk i qëndroi marrëveshjes së zotit Rama duke i referuar asaj që solli më pas tek ndryshimet kushtetuese? Po këtë po them deri tani. Në marrëveshjen e 5 qershorit, palët dhe pal janë majoranca dhe opozita jashtë parlamentar, angazhohen veç të tjerave. E thash më sipër, e zezë mbi të bardhë angazhohen të ruajnë koalicionet parazgjedhore. Dhe së dyti, partitë në koalicionet parazgjedhore mund të paraqiten me listën e tyre të kandidatëve. Këto gjëra nuk respektoi kryeministri Rama në ndryshimin e djeshme kushtetuese. Kështu që marrëveshjen, po. Si mund të bëj thirrje për të ardhur në këshillin politik në mënyrë që ai të vazhdojë të veprojë në mënyrë të njëanshme dhe jo konsensuale? E kuptoj. Zoti Spao, do flasim edhe për një tjetër çështje sigurisht politike, duke i referuar gjithmonë kampit opozitar. Ju jeni nën kryetari i Partisë Demokratike dhe jeni në struktura qendrore të kësaj force politike, por edhe në radhët e opozitës. Pyetja ime ka të bëjë me kampin opozitar. A jeni kompakt, të kompaktësuar në qëndrimin tuaj të gjitha partitë e koalicionit opozitar, edhe a do të mund të pranohen të ndryshime kushtetuese për ju si opozitë dhe për të shkuar me listë të përbashkët? Asë mos kini dyshim që kampi opozitar është tërësisht kompakt, e pat dje në deklaratën që lëshoi koalicioni opozitar në lidhje me ndryshime kushtetuese, ku një zëri i dënuam si papranueshme ndryshimet e njëanshme dhe pa konsensus, dhe theksuan që u bën për interesa personale dhe politike të Edi Ramës. Të gjithë partit pjesëmarrëse në koalicionin opozitar janë dakordsuar në të qëndrim dhe punojnë fuqimisht për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, për mbrojtjen e rendit demokratik në Shqipëri, së dyti për të ruajtur votën, për të garantuar zgjedhjet lira dhe të ndershme, dhe së treti për të fituar këto zgjedhje në mënyrë që të garantohet rotacioni politik, i cili e theksova edhe më sipër është i pa evitueshëm. Çfarëdo që të bëjë Edi Rama, nuk ka manovër që e shpëton nga lënia e pushtetit. Dhe në fakt, masat që ka ndërmarrë për ndryshimin e kushtetutës dhe për ndryshimin e kodit zgjedhor, nuk janë përpjekje për të qëndruar në pushtet, po janë përpjekje për të negocuar largimin e tij nga politika. A i përjashtoni të gjitha mundësitë, zoti Spaho, që opozita të mos marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme, ose nëse e them në formë tjetër, a jeni të bindur që në zgjedhjet e ardhshme do të jeni në pjesë e garës përballë Edi Ramës? E theksova që opozita do të vijë në pushtet me zgjedhje, me votën e qytetarëve. Sikurse theksova që çfarë do lloj manovre që të bëjë Edi Rama, nuk i shpëton dot fatit të tij politik, që është largimi nga pushteti dhe vënja përballë ligjit për gjitha të kthjellat që i ka shkaktuar vendit dhe qytetarëve shqiptar gjatë këtyre 7 viteve. Okej, ju thatë që në pushtet dhe me vjet me zgjedhje dhe vetëm përmes votës, por a jeni penduar që nuk morët pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit një vit më parë dhe gjitha bashkitë tashmë i kanë mbetur kësaj qeverie, kësaj majorance? Jemi penduar, përkundrazi, edhe një herë u tregua që me Edi Ramën nuk zhvillohen zgjedhjet e tjera të ndershme dhe për fat faktori ndërkombëtar me vështirësi, por po e kupton fare qartë që qëndrimet e Partisë Demokratike kanë qenë të drejta. Zgjedhjet e 30 qershorit ju e dini fare mirë se si u zhvilluan, megjithëse kandidoi i vetëm pa kundërshtar, madje në 30 prej bashkive nuk kishte as kundërshtar formal të vendosur nga ai, dhe rezultatit doli pas 20 e ca ditësh, pasi nuk rregulloheshin dot cifrat. Dhe qytetarët shqiptar e abandonuan
në mënyrë masive duke mbështetur qëndrimin e Partisë Demokratike. Zgjedhjet e 30 qershorit e kanë marrë damkën nga raporti i OSBE Odirit dhe komuniteti ndërkombëtar ka kërkuar që gjykata kushtetuese të shqyrtoj legitimitetin e këtyre zgjedhjeve. Dëshiroj t'ju kujtoj që Kongresi i autoritetet lokale, struktur e këshillit. E di që do të vazhdoni me mendimin tuaj, por sot kryeministri për këtë çështje, ju lutem. Zgjedhje ministër. Ju lutem, vetëm për këtë çështje, vetëm diçka, një koment shumë të shkurtër, zoti Spaho. Ju lutem, më dëgjoni. Prandaj po e zbarrit krijimin e gjykatës kushtetuese, sepse nuk ka gjykatës që ato zgjedhje t'i cilësojë të rregullta, të ndershme, legjitime. Pikërisht për këtë do ju pyesje, sepse sot zoti Rama tha që në intervistë që zhvillova në orët e pasdites, tha që nuk është gjykata kushtetuese ajo që vendos për ligjshmërinë e zgjedhjeve të 30 qershorit, por janë gjykatat administrative të cilat mund të ankimohej procesi dhe të kundërshtohej nga partitë e tjera. Pra, nuk është gjykata kushtetuese, tha sot zoti Rama, që vendos për fatin e 30 qershorit. Zoti Rama mund të thotë që vendos rilindja, vendos Partia Socialiste. Por kjo nuk do të thotë që është ligjore. Jo çdo gjë që thotë zoti Rama është ligjore. Shumica janë antiligjore. Ka një dokument të Komisionit Europian, është cituar nga Komisioni i Venecias, është kusht për hapjen e negociatave që gjykata kushtetuese të shprehet për legitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Zoti Rama i shikon gjërat në spektrin e interesave tia të ngushta personale dhe politike dhe hidhet nga një deg në një deg. Dakor, atër, për të kaluar të një deg tjetër për cilën dua të qartësohen, pse ju mendoni, ku e merë një sigurin ju që do t'i fitoni zgjedhjet për balë qeverisë Edi Ramës, për balë kësaj majorance, i referohen i sondajëve që thatë më lartë, i referohen një reagimi qytetar, ku e merë një garancin për fitore? Sondajët janë shpreje e gjëndjes qytetarve dhe të vëndit. Dhe vëndit është një kriz të thellë, politike, ekonomike, kushtetuese, ligjore, institucionale, sociale, vetëm gjatë 7 viteve të qeverisjes Edi Ramës, janë larguar një 400.000 qytetarë shqiptarë nga vëndi, sepse nuk gjejnë të ardhme, nuk gjejnë punë. Shqipëria është vëndi që renditet pas Siris, përsa i takon emigrantve që i dërgon vëndeve të bashkimit Europianë. Dhe është një nga pengesat kryesore për disa vënde për hapjen e negociatave. Është, jemi në gjendjen më të vështirë ekonomike që ka kaluar ndo njerë Shqipëria, madje më keqë se në 97-ën. Vetëm borxhi, gjatë 7 viteve i qeverisje të Edi Ramës, është më shumë se dyfishuar. Nëse në 30 vite... Pikërisht, kjo ishte pyetja ime, por dua ta saktësoj me shifra, jo me dyfishime, ose mënyrën se si ju e ofroni për teleshikuesit. Në 2013-ën, ju e latë borxhin publik në nivelin e 63%, ndërko sot është në nivelin 80%, pra është 17% më i lartë. Si do të anëzirni? Në 30 vite, të gjitha qeverit të majta dhe të djatëta, kanë marë borgë, përjashtuar qeverin e Edi Ramës, kanë marë borgë 5.8 miliard euro. Vetëm qeveria Edi Ramës në 7 vite ka marë 6.4 miliard euro borgë. Dhe pyetja ime është, dinit më thoni ndo një vepër të rëndësishme të ndërtuar me këto para? Sot në fakt, kryeministri, këtë situatë lidhi me zhvillimet e paparashikueshme që kanë ndodhur në Shqipëri, me tërmetin apo me pandeminë. Dhe investimet që ja kanë qenë ekstra për këto dy sektore dhe dy çështje të mëdha. Dhe veprat tjera të cilat i shërbejnë interesit të përgjithshëm përveç se koncesioneve
kosto e cilve është stratosferike, me nga 20 milion euro për kilometër. Ky është bilanci i Edi Ramës. Dhe këtë gjendje të vështirë ekonomike e ka përkeqësuar akoma më tej edhe tërmeti i nëndorit vitit shkuar dhe pandemia e 2020-s, edhe për shkak se qeverisja e Edi Ramës nuk mori masat e nevojshme për të përballuar pandeminë, por edhe për t'u gjetur qytetarëve për rindërtimin e shtëpive të shkatruara nga tërmeti. Mund t'ju them që rrjedhoje kësaj gjendje janë deri tani 330 milion euro mangut në të ardhura. Dhe parashikohet që deri në fund vitit të dyfishohet. Për 3 mujore rjesht jemi në recesion ekonomik. Tremujori fundit i 2019-ës. Vështirësi ekonomike patën edhe vendet më të fuqishme të botës për shkak të pandemisë, zoti Spau. Pastaj llogarisim që ne ekonominë tonë kemi të brisht. Vetëm se parashikimi i Fondit Monetar dhe i Bankës Botërore është që Shqipëria do psoj goditjen më të rëndë nga gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe këtu krahasimi nuk është as me Gjermaninë, as me Shtetet e Bashkuara, por është me Kosovën, me Maqedoninë, me Malin e Zi, me Serbinë, me Bosnjë-Hercegovinën. A keni një paketë konkrete, zoti Spaho? Nga 9 deri në 12%. Jemi po thuaj më pak se sa 10 muaj nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe sigurisht betejë shkohet në elektorat duke shpalosur platformat politike, ekonomike, sociale për gjitha çështjet që një subjekt ose një koalicion parashtron tek qytetarët, sigurisht apo edhe një parti politike. Ju në platformën tuaj, konkretisht dhe shkurtimisht, sa më shumë të lutëm, zoti Spaho, çfarë ofroni që vendi të dalë nga kjo situatë ekonomike? Keni një platformë të qartë që do t'ja prezantoni shqiptarëve? Në këtë gjendje, për shkak politikave të gabuara ekonomike dhe financiare të ndjekura nga qeveria e zoti Rama, ju kujtohet premtimet e bujshme që do ulen taksat për 95% shqiptarëve dhe në fakt u rritën taksat dhe çmimet për 95% të tyre dhe vetëm oligarkët kanë fituar. Zgjidhja është programi ekonomik i Partisë Demokratike. Është rikthimi tek taksa e shesht. 9% kemi premtuar. Dhe kjo do të bëjë që një numër i konsiderueshëm taksash, duke filluar nga ato mbi të ardhurat personale, tatim, fitimi, kontributi mbi sigurime shoqërore, kontributi mbi sigurime shëndetësore, të ulet në nivelin 9%. Përfitimi është i madh, si për qytetarët, pasi do të kenë më shumë para në xhepat e tyre dhe do të konsumojnë më shumë, ashtu edhe për bizneset. Për rrjedhoj do të hapen më shumë vende të reja pune, rritja e konsumit. Pas janë dispozicion e më shumë parave nga ana e biznesit, do të reflektohet në zgjerimin e bizneset dhe hapjen e vendeve të reja të punës. Njëkohësisht, do të bëjt mundur të tërhiqen investimet huaja. Sot Shqipëria është në ditën më të zezë saj përsa i përket tërhiqjes investimet huaja. E keni ndjekur, besoj, gjatë këtij viti deklaratat e gjithë shoqatave të investitorëve të huaj në Shqipëri, të cilët flasin për një ambient të padurushëm, të përkeqësuar të të bërit biznes. Duke e ulur taksën e shesht në 9%, do të jemi konkurues në rajon, janë njësër vendesh të cilët taksën e shesht e kanë në nivelin 10%. Pra këto janë disa nga pikat kryesore të platformës që propozoni ju për të dalë nga situata e vështirë ekonomike ku është vendi siç ju e pretendoni. Gjithashtu kemi premtuar që do të ndërmarrim masa për uljen e çmimeve të lëndëve bazë të procesit të prodhimit, por edhe të jetesës përditshme të qytetarëve. Në qeverisjen e Edi Ramës është rritur çmimi i energjisë elektrike, është rritur çmimi i karburanteve për shkak të vendosjes së 300 lekë akcizë, është rritur çmimi i gazit të lëngët, është rritur çmimi i ujit. Këto përbëjnë bazën e çdo procesi prodhimi dhe janë element të konsumit të përditshëm të qytetarëve, ku ne harxojmë një pjesë të mirë të buxheteve tona familjare. Ne ndodhemi për këto 4
zëra të rëndësishëm ndodhemi në nivellet më të larta të çmimeve në Evropë në një kohë që jemi qytetarët e vendit me të ardhurat më të ulta për frymë në Evropë, përfshir vendet ish-sovjetike, si dhe vendi me pagat më të ulta në Evropë. Dakor, Zotis Pao, sigurisht që besoj që platforma e Partisë Demokratike do të shtjellohet dhe do të ofrohet më gjerësisht për opinionin publik në ditët dhe në kohën kur do të nisë fushata elektorale, por me aq sa unë kuptova, pikat kryesore lidhen me qytetarët, taksat apo dhe çmimet. Shpresoj që ti kenë dëgjuar dhe t'ju kenë ndjekur dhe nëse qytetarët e shohin të arsyeshme, atëherë edhe t'ju votojnë nëse ju pretendoni që të vinin në pushtet. Pyetja ime e fundit, zoti Spaho, unë e di që ju jeni ekonomist dhe keni patur edhe rol në Komisionin e Ekonomisë si drejtues. Zoti Rama sot në intervistën që zhvillova foli edhe për amnistinë fiskale, një amnisti që është kundërshtuar fort nga institucionet ndërkombëtare financiare apo edhe nga Bashkimi Evropian, por që është shtyrë në kohë dhe nuk është anulluar, kështu tha kryeministri. Pra, nuk është anulluar kjo si iniciativë e qeverisë. Po si mund të lejohet të bëj amnisti fiskale dhe penale? Një qeveri e lidhur ngushtësisht me krimin organizuar dhe që e përdor atë për blerjen e zgjedhjeve. Dhe për këtë ka fakte. Si mund të lejohet të zhvilloj amnisti fiskale dhe penale një qeveri e cila ka kanabizuar Shqiprinë? Por kryeministri tha që nuk ka hequr dorë, zoti Spaho. Kryeministri tha që nuk ka hequr dorë nga ky projekt, nga kjo iniciativë. Sigurisht. Thjesht është shtyrë në kohë. Ai do të vazhdojë t'i bjeri murit me kokë. Si mund të zhvilloj amnisti fiskale dhe penale, një vënd i cili është në listë ngri të vëndeve me rezikshmëri të lartë për pastrinë e parave. E dini që prej një vitje gjysëm jemi në futur në listë ngri dhe në çdo raport Departamentit Shtetit konsiderohemi vënd me rezikshmëri të lartë për pastrinë e parave dhe udhkryq i trafikut të drograve të forta nga Amerika Latine në Evropë. Atëherë si mund të lejohet të zhvillohet amnisti fiskale dhe penale? Në vend që të merret me implementimin e masave për të na nxjerrë nga lista gri e vendeve me rrezikshmëri të lartë për pastrimin e parave, ai kërkon të zhvilloj amnisti fiskale dhe penale. Po e dini ju që rreziku kryesor sot për financimin e terrorizmit vjen nga pastrimi i parave dhe Shqipëria është nga njollat e zeza në hartën e vendeve që pastrojnë para? E kuptoj. Zoti Spaho, amnisti penale dhe fiskale në këto kushte. Dhe amnistit fiskale dhe penale mund të jenë zhvilluar edhe në ndonjë vend tjetër. Por ka pasur konsensus të gjerë politik dhe shoqëror. Me cilin e ka arritur Edi Rama konsensusin e gjërë politikë dhe shoqërorë? Si që arriti konsensusin për ndryshimet kushtetuese, zoti Spaho, mund t'i arriti edhe këto ndryshimet? Qfarë të patje këtë projekt dhe qfarë transparence e ka shoqëruar? I keni dëgjuar zërat e shoqërisë civile dhe të organizatave brenda dhe jashtë vendit? Shpresoj që deri kur të miratohet ky projekt të marrë përgjigjet e pastaj drejtë në këtë çështje. Zoti Spaho, shpresoj që deri në momentin kur të miratohet ky projekt të marrë përgjigjet që ju ngritët në emision. Brenda dhe jashtë vendit. Jo vetëm për këtë çështje të amnistisë fiskale, por edhe për çështjet e tjera të cilat biseduam për ndryshimet kushtetuese dhe ndryshimet në kodin zgjedhor. Zoti Spaho, jemi në limitet e kohës, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë, për mesazhet që përcollët, për qëndrimin e opozitës sigurisht lidhje me ndryshimet kushtetuese apo edhe qëndrimin që do të jetë për sa i përket Këshillit Politik apo edhe protestat që that. Falenderoj që folët pa protokoll. Faleminderit juve. Të nderuar televizionistë, ishim me nën kryetarin e Partisë Demokratike me zotin Edmond Spaho. Ju kujtoj këtu që në pjesën e parë të emisionit kemi patur një intervistë me kryeministrin Edi Rama, më pas me zotin Spaho. Kemi trajtuar çështjet e aktualitetit, të politikës, zhvillimeve ditëve të fundit. Unë ndërkohë ju kujtoj që prej nisjes së këtij sezoni të parë të emisionit pa protokoll, kemi trajtuar tema të aktualitetit të nxehtë politik, të politikës, të ekonomisë, të çështjeve sociale, sigurisht për zgjedhjet, por edhe tërmeti apo pandemia e COVID-19. Kemi mbritur në fund të këtij sezoni të parë, ndërkohë unë duhet të falenderoj të gjithë ata të cilët më kanë mbështetur në këtë emision, drejtuesit e këtij televizioni që më dhanë mundësinë që të drejtoj një emision politik. Nuk është e lehtë të drejtosh një emision politik, por me mbështetjen e stafit, regjisë,
transmetimi, montazhi, të gjithë kolegët të cilët janë bashkuar me këtë mision për të folur pa protokoll. Shpresoj që t'ja kemi dalë edhe me mbështetjen e opinionit publik, të cilët kanë qenë inkurajues për finalizimin. Shpresoj me sukses, sigurisht që ne nuk jemi ndoshta më të mirët, por shpresojmë që të kemi dhënë më të mirën tonë për të realizuar një mision që shkon tek interesi publik, të pandikuar nga askush. Kemi folur drejt për drejt, kemi folur qartë, pa patur asnjë lloj ndikimi nga asnjë forcë politike apo individ tjetër. Unë ju falenderoj për gjithë vëmendjen, gjithë komplimentat apo kritikat që më keni adresuar gjatë gjithë këtyre muajve. Ndërkohë, ky është emisioni i fundit për këtë sezon, pasi është dhe fundi i muajit korrik. Ne do të takohemi sërish në fillim të muajit shtator, do të flasim sërish pa protokoll me të tjera sfida, pasi pa protokolli i shtatorit të ardhshëm përkon edhe me një periudhë më të nxehtë politike për shkak të zhvillimeve dhe të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare që mendohet të zhvillohen në prill të vitit të ardhshëm. Unë e thash dhe më lart, falenderoj të gjithë ata që më kanë mbështetur, ata që më mundësuan dhe më dhan këtë mundësi të drejtoj një emision politik që nuk është dashje lehtë. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do shihemi në muajin shtator.